Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Sot është një koincidencë, është dita e emisionit dhe dita e shpalljes së pavarësisë. Është gjithmonë një temë interesante, jo vetëm për faktin sepse Shqipëria u shpall e vetme dhe e pavarur, por edhe sepse është një nga ato datat ikon të cilën nuk e konteston më asnjëri. Gjithsesi neve sot do flasim për ato që dalin jashtë ikonës, jashtë historiografisë që neve jemi mësuar të mësojmë në për shkolla, në universitete, pra diçka të veçantë, kuriozitetet që quan në këtë ditë, që ndodhen në këtë ditë edhe me njëherë mbas kësaj dite. Për të diskutuar rreth kësaj ngjarje historike, unë kam ftuar një panel specialistësh, më specialistë se kaq nuk ka ku shkon. Kam profesorë Valentina Dukën, mirë se erdhët profesora. Faleminderit. Që kam për herë të parë. Gjithashtu dhe unë. Profesor Pullum Gjufin, profesor, mirë se erdha. Faleminderit. Zotin Paulin Marku, një historian i ri që është marrë veçanërisht me periudhën e kryengritjeve që quan në pambarësi. Mirë se erdhe, Paulin. Ju faleminderit për ftesën. Dhe Romeo Gurakuqin. Mirë se erdhe, Romeo. Kam kënaqësinë të kem rishtas në studio, por dua të prezantoj edhe librat e tu, të cilat janë Principata e Shqipërisë dhe Mbretëria e Greqisë 13-14, e cila është një periudhë që pak është lëvruar. Kam gjithashtu botimin Shqipëria 1911-1914. Edhe ky një botim i profesor Romeo Gurakuqit, dhe kam edhe një titull shumë interesant, në fakt ja thash Romeos përpara se të hyrim në emision, Shqipëria dhe tokat e lirueme, 1939-1946. E përgëzova për këtë neologjizëm, për më tha që është një term shumë i vjetër, bile çlirimi me këtë term që nga prezentuar i vendit. Okej, atëherë fillojmë me periudhën e pavarësisë. A ishte një produkt i nacionalizmit të brendshëm apo i konjunkturës gjeopolitike, profesorën? Sigurisht që mendoj që ishte produkti të dyjave. Nëse nuk do të ishin kryengritjet e 1910-s, 11-s dhe 12-s, shtetet ballkanike nuk do të ishin vënë aq shpejt në lëvizje për të filluar luftën e parë ballkanike, alibia e cilës ishte çlirimi i Ballkanit nga Perandoria Osmane, por në fakt ato mendonin që duke larguar Perandorinë Osmane nga Ballkani, të rrisnin territoret e tyre, e shteteve të tyre, në dëm të atyre tokave, siç ishte Shqipëria, që vazhdonte të ishte pjesë e Perandorisë Osmane. Vetë shqiptarët kishin filluar lëvizjen? Sigurisht që shqiptarët kishin filluar të lëviznin që me lidhjen e Prizrenit, lidhja e Pejës, lufta për arsim, sepse rilindasit shqiptare kuptuan shumë kohë më parë që pa u civilizuar shqiptarët, pa mësuar gjuhën shqipe, ndjenjat e tyre kombëtare nuk mund të ecnin me atë shpejtësi që ata mendonin. Po që sigurisht që ata vazhdonin të këmbëngulin deri në fund për sigurimin e autonomisë brenda Perandorisë Osmane. Me fillimin e luftës së parë ballkanike, ata e panë që duhet vraponin shpejt, të arrinin orën e dur për të shpallur pavarësinë, sepse përndryshe Shqipëria mund të mos ekzistonte si shtet. Profesor Duka, faktikisht neve sot kemi një lloj shkëputje midis elitave dhe popullsisë. Domethënë, jo çdo idealizëm i elitave reflektonte popullsia. Në ato kohëra, kjo përndezje nacionaliste e elitave shqiptare reflektohej në bazën e popullsisë apo ata donin akoma të rinin me babën, me turqinë? Sigurisht që jetojmë në Shqipërinë e fundit të shekullit të 19 dhe elitat nga pikpamja e arsimimit tyre ndryshonin nga popullsia e gjerë. Biles kam rastin të them se elitat shpenzonin shumë për arsimimin e fëmijëve të tyre. Nëse do krahasojmë dhe me elitat e mëvonshme, do shohim që elitat e kësaj kohe njihnin shumë gjutuaja, 7 deri në 8 gjutuaja, sepse guvernantët e shtëpisë tyre mësonin të paktën 3 gjuhë e para në fillim, shqipen, greqishten dhe turqishten. Pastaj pjesa më e madhe kanë studiuar kezosimea, ku mësonin gjuhë, mëson latinishten, greqishten lashtë, mësonin frëngjishten që ishte gjuha e komunikimit diplomatik të asaj kohe. Por Ismail Gjemali ka ditur mirë dhe anglisht, sepse si thot në kujtimet e veta, që vinin shpesh në Vlorë gjuetar anglez nga Korfuzi në Vlorë, dhe baba i vet e vinte shpesh të shoqëronte ata, nëpërmjet cilës mësoi edhe anglishten. Dhe ata, duke ditur diferencën midis tyre dhe popullsisë shqiptare, i kushtuan një vëmendje shumë të madhe apjes së shkollës shqipe, shpërndarje të librave gjuhës shqipe, nëpërmjet gjuhës shqipe kërkonin të emanciponin dhe të rrisnin ndjenjën kombëtare edhe tek masat më të gjera shqiptare. Qartë. Romeo, juve jeni një studius i thellë i kësaj periudhe.
A pati ndikim gjeopolitika në shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë apo erdhi si rezultat i imponimit shqiptar për pavarësinë? E gjitha është e lidhur me precipitimin e situatës faktikisht në rrjedhën e vitit 1911, në fundin e vitit 1911 dhe rrjedhës së vitit 1912. Pra, nga një anë kemi një ndryshim hap pas hapi të situatës së brendshme edhe të vizionit të elitës, e cila, domethënë, nuk mund të themi që në fillim ka qenë për pavarësinë në aspektin taktik, jo në aspektin e misionit final. Dhe kjo ka ardhur për shkak të, le të themi, edhe të rrugës në të cilën kanë ndjekur edhe vendet e tjera ballkanike për të shkuar drejt pavarësisë. Ato kanë shkuar përmes autonomisë drejt pavarësisë. Po rrjedha vitit 1912. Autonomive patën edhe serbët edhe grekët përpara se të merrin pavarësinë. Patjetër, kjo ka qenë rrjedha pak a shumë e pozicionit të elitës politike dhe kulturore karshi portës lartë. Por rrjedha vitit 1912 ka qenë jashtëzakonshme. Kam parasysh këtu kryengritjen e Kosovës, kam parasysh këtu edhe kryengritjen e dytë të malësisë mbi Shkodrës, ju bashkangjit në muajin gusht të vitit 1912, kryengritjes e Kosovës që ranë atë moment. Por mbi të gjitha është ndërhyrja e fuqive ballkanike të cilat të ndryshuan, le të themi, ndryshoi gjithë rrjedhën e ngjarjeve dhe konceptimin e riskut. Këtu do të kemi parasysh edhe ndryshimin e pozicionit të fuqisë protektore, e kam parasysh këtu perandorinë austro-hungareze, ajo nuk ka qenë në fakt në këtë periudhë për një lloj, le të themi, ballafaqimit të Shqipërisë dhe shqiptarëve me portën lart për shkak të një pozicioni shumë më të gjerë edhe problemit kryesor që ajo kishte me Serbinë edhe Malin e Zi. Për këtë arsye ato kanë ndryshuar në momentet e fundit pas plasjes së luftës ballkanike, edhe pozicioni austro-hungarisë ka ndryshuar, kështu që ka pasur një bashkëpërputhje të pozicionit të elitës më të emancipuar, le ta quajmë albanianiste, le ta quajmë të komiteti qendror drejtues i cili nuk arriti, le themi, të bëhej realisht një fuqi drejtuese të gjithë shqiptarëve të njëjtin sens gjatë rrjedhës së vitit 1912, por bën përpjekje maksimale dhe në fakt këto përpjekje maksimale u kurorzuan në tetor dhe nëntor të vitit 1912. Një kuriozitet që se kemi prekur asnjëherë, të gjithë besimet fetare, dhe katolikët, dhe ortodoksët, dhe muslimanët, ecnin me të njëjtën shpejtësi drejt pavarësisë apo kishte divergjenca mes tyre? Ne do të flasim për një unitet të elitës albanianiste. Për këtë pjesë do të flasim, por nuk mund të flasim për një qasje të njëjtë edhe në pozicionet e elitave regionale të Shqipërisë. Unë nuk dua të hyj në negacionizëm, të kuptohemi, po thjesht është një kuriozitet jemi. Kështu që varet nga ku e merr Shqipërinë, edhe nga niveli kulturor i pjesëve të caktuara të Shqipërisë, kontaktet e tyre që kanë pasur me Europën, kontakte që kanë pasur me organizatat shqiptare në diasporë, dhe kjo është e lidhur gjitha edhe me konceptimin e pozicionit të Shqipërisë në Ballkan, në raport me perandorinë dhe në raport edhe me trashëgiminë pararëndëse. Varet se ku e merr. Kush ishte mbështetësi më i fortë i pavarësisë, Italia apo Austria, duke qenë nga këto fuqitë perëndimore? Absolutisht bëhet fjalë për mbështetësi kryesor ose mbikëqyrësi kryesor i lëvizjes kombëtare shqiptare me një sens krejtësisht pozitiv, domethënë ka qenë Austro-Hungaria. Unë pavarësisht se thash se ato nuk e kanë pasur opsion, le të themi, në muajin gusht dhe shtator të vitit 1912 pavarësinë, por mas ndërhyrjes së elitës sonë. Pas ka qenë një situatë që ka precipituar me një herë. Ajo ka ndryshuar për shkak të precipitimit të situatës, por në gjithë pozicionin pararëndës, kur nuk ishte shtruar çështja e pavarësisë së plotë së Shqipërisë, dhe mbrapa masi u shtru çështja e pavarësisë së Shqipërisë, perandoria austro-hungareze ka mbajtur një qendrim krejtësisht pozitiv dhe përgjithsisht pjesa më emancipuar me elitës dhe politika e Ministrisë së Punëve të Jashtme të perandorisë dualiste kanë qenë në një lloj unisonit, dhe në qoftë se ne kemi një Shqipëri, një shtet shqiptar në ata kufize dhe sidomos në jug, kjo i dedikohet para së gjithash qëndrimit stoik që perandoria dualiste, Ministria e saj e Punëve të Jashtme ka mbajtur në ballafaqimet që u bën në Londër dhe edhe në terren.
praktikisht në në një farë mënyre, e nxiti Austro-Hungaria klerin katolik që të ndikonte mbi masat e veta ku kishte influencë drejt kryengritjeve të armatosura? Ka një numër dokumentash që tregojnë që ato më tepër e kanë nxitur duke qenë se kanë pasur raporte korrekte me Perandorinë Osmane dhe Perandoria Osmane dhe ruajtja statu quo-s Perandorisë Osmane në Ballkan ka qenë një gosht e palëvizshme në rrethanat përderisa asnjëra prej fuqive nuk ishte në gjendje ta pushtonte, le themi, Perandoria nuk ka qenë e gatshme edhe e mundshme për ta pushtuar edhe për të vendosur influencën e vet në pjesën perëndimore të Ballkanit, ruajtja statu quo-s Perandorisë Osmane ka qenë një gosht gati e palëvizshme. Edhe në këtë kuadër kemi rastin e kryengritjes së vitit 1911 ku malësorët shqiptar kanë nesur shumë më përpara se sa, le themi, ishte, le themi, leja, po e quajnë thojza, nga Perandoria protektore. E në këtë rast, ato kanë ndërhyrë, her mas herë për të majtur në, le themi, në një lloj kontrolli. Për të fashitur xhanxën patriotike. Për të llogaritur këtë gjë në kuadrin e një rritjes së një influencë të fuqive ballkanike të cilat ishin tërësisht agresive ndaj Shqipërisë. Por mund të themi që ndikimi ka qenë varet nga ku e merr edhe në cilën shtresë edhe të klerit ka qenë ndikimi. Nëse autoritetet më të larta kishtare kanë luajtur një pozicion të matur karshi subjekteve të tyra, domethënë barinj më kryesor, pjesa e klerit famullitar ka luajtur një rol, le themi, në përkrahjen e plotë të kryengritjes. Në fakt edhe Edith Durhanit i bënte përshtypje xhanxa patriotike dhe thotë për herë të parë thoshte kam parë priftim me pushk që luftonin domethënë udhëhiqnin malësorët në kryengritjet e tyre. Edhe në kohën e mbrojtjes së Shkodrës. Të vazhdoj pak çfarë për Austro-Hungarinë Romeoja, sigurisht që faktori shqiptar ka luajtur rol shumë të rëndësishëm. Nëse nuk do të ishte Austro-Hungaria dhe Italia, vështirë se ne do të siguronim pavarësinë dhe shtetin që kemi. Dhe do kemi mundësi ta elaborojmë konferencën e ambasadorëve që ndodhi pas shpalljes së pavarësisë. Austro-Hungaria kërkonte ruajtjen e status quo-s në Ballkan, sepse i interesonte më shumë stabiliteti i Ballkanit dhe mendonte se në Shqipëri e pavarur mund të trazonte Perandorinë Osmane dhe gjithë stabilitetin e Ballkanit dhe ta çonte që në 1912 Ballkanin në një luftë dhe Europën në luftën e parë botërore. Kështu që ishte shumë e kujdesshme. Gjithashtu informacionet që merrte nga terreni, ishte bindur që në terren, ajo ishte bindur nga informacionet që vinin se Perandoria Osmane ishte shumë e fuqishme se sa ajo mendonte. Por kryengritjes shqiptare dhe fillim me njëri luftës parë ballkanike më 3 tetor, kur Perandoria Osmane u paraqit jashtë e dobët, asaj gradualisht u krijua bindja që Perandoria Osmane nuk mund të qëndrojë më në Ballkan dhe Shqipëria dhe territoret e tjera të pushtuara prej saj nuk mund të jenë më pjesë e Perandorisë Osmane. Kështu filluan të punojnë me elitën politike. Fillimisht me Syria Bej Vlorën, i cili nuk arriti dot të grumbullojë elitën politike për shpalljen e pavarësisë, dhe pastaj Ismail Qemali, i cili lojti rolin kryesor, i dha Shqipërisë pavarësinë duke u rreshtuar në rreshtat e parë të atyre burrave që duhet t'i nderojmë për kontributin e madh që kanë për shpalljen e pavarësisë. Profesor Xhufi, Ismail Qemali mbetet gjithmonë nga kujtimet e bashkosëve. Disa e kritikojnë bile kushëria e tij e Qrem Vlora ishte edhe pak xheloz për këtë, por ishte një personalitet i tillë që harriti t'ju imponohej politikanëve shqiptarë të asaj kohe që kërkonin pavarësinë? Tani, pavarësia e Shqipërisë, mbi, po themi, ato përmbysjet geopolitike që ju përmendët, kushteve që u krijuan në Ballkan në atë periudhë, do thoshe që në radhë parë ka qenë një projekt politik i inteligjencës, se ajo elitë përfshin shumë, të themi, shumë grupime të cilat e kanë bërë austriakët diferencimin e kësaj elite. Ismail Qemali e ka dhënë sinjalin për zbatimin e këtij projekti të paktën që në vitin 1900, kur u arrëtiz nga Perandoria Osmane dhe bëri deklaratën e bujshme. Unë, sot e tutje, do punoj për pavarësinë e Shqipërisë. Deri atëherë kish punuar si në punë si lartë i Perandorisë Osmane për decentralizimin, reformimin e Perandorisë Osmane, gjë që dështoi, nuk u lejua nga sultani dhe ai u arrati siç dihet dhe filloi të organizoi
grupimet, cilat grupime, se këtu është problemi. Në vitin 1912, në mars, më duket, Bilinski, që ka qenë konsul i Austro-Hungares në Janin, bën një analizë të jashtëzakonshme të asaj që quhet elita shqiptare. Ai dallon elitën e vjetër, klasën e belerëve, pashallarëve dhe të bajraktarëve të veriut, dhe elitën e re, e cila përfaqësohej nga mësuesit, nga botuesit e gazetave, drejtuesit e klubeve, sekretarët e klubeve, nga oficerët që ishin shërbenin akoma perandorinë osmane dhe nënpunësit e thjeshtë të kësaj perandorie. Dhe ai e bën të qartë, thotë që klasa e vjetër, e cila ka qenë pjesë e sistemit, po themi, i bën dhe me emra, i Myfit Beli Bohovën, Syria Belvlorën, Esat Pash Toptanin, këta e kuptuan, po e kuptuan shumë vonë, e kuptuan pikërisht edhe kur shpërthyen kryengritjet, prandaj është roli i madh i atyre kryengritjeve që sistemi vjetër po shëmbej dhe vrapuan thotë që të zënë një vend në Shqipërinë e re dhe ju bashkuan, si thuaç, në lëvizjes revolucionare, quhen ai, e cila ke filluar me kohë. Pra, ky dallim them që duhet të bërë, sepse ka qenë një dialektik shumë e fuqishme midis përbërzve, komponente ndryshëm të lëvizjes kombëtare shqiptare. Midis këtij krau, po të lexosh çfarë thot Dervishima për shembull për këtë kraun e belerëve dhe të pashallarëve, është ngrihen qimet përpjet. Thotë Europa nga ju është çliruar që prej shekush përpara, mos harroni se edhe ju që keni bashkëpunuar me perandorinë osmane, ju pret ndëshkimi i popullit. Në këtë aspekt kemi qëndrime të ndryshme, kemi qëndrime pse themi Mithat Frashi për shembull. Mithat Frashi ka qenë u solidarizua me lëvizjen xhon turke dhe i ngeli besnike lëvizjes xhon turke në një kohë që në vitin 1909 të gjithë patriotët e tjerë e panë që lëvizja xhon turke deri në 1908 e përkrahën që e përkrahën, pastaj u diferencuan. Po në fakt ata po kalonin në nacionalizmin turk. Po dhe ashtu Faik Konica, i cili reflektonte në çik edhe politikën austro-hungareze, se andej financoi apo jo, dhe Albania e tjerë, edhe Faiku thoshte ne duhet presim 25 vjet që të kulturohet populli shqiptar, të ndriçohet populli shqiptar. Ismail Gjebali thoshte nuk ka kohë. E thoshte që në vitin 1900 dhe ka thënë Dervishimës, nuk ka kohë që të presim. Profesor, sepse do jetë shumë vonë, kështu që duhet, thot ai, dhe përmend fjalën revolucion, një revolucion sepse populli shqiptar i paditur, i varfër, duhet futur në zjarr në mënyrë që të thyej etapat, të kapërcej etapat e prapambetjes. Kjo lloj pengese që krijoi pa dëshire e perandorisë osmane për t'u dhënë pavarësi shqiptarëve, është një mit apo është i vërtet? Domethënë, otomanët nuk donin deri në momentin e fundit na japnin pavarësinë. Shiko, apo ka nuanca këtë perandoria osmane që nga koncepti i saj i qeverisjes popujve që nënshtroi, ai sistemi i famshëm i mileteve, e dënoi popullin shqiptar sepse muslimanët shqiptar i quajti turq dhe i trajtoi si turq. Këtu është dhe ajo pasaj që nuk lejonte të hapeshin shkolla deri në fund të saj tek komuniteti musliman shqiptar që ishte më i madhi natyrisht. Ortodoksit i quajti rum, i quajti grek, katolikët, të cilët kishin, si thuash, edhe një interesim nga fuqit në fillim nga Franca, pastaj Austro-Hungaria dhe Italia, dora dorës ju lëshoi në një të drejtë, ju lëshoi ato shkollat në fillim kritike, si më thënë që të precipitonin në Shqipëri. Peshën të bënin kritike. një Shqipëri. Kështu që ky qëndrim madje ka qenë edhe në fundet e saj perandoria osmane në 4 vilajetet shqiptare nuk ka çuar njerëzit më të mirë, të themi. Krejt e vilajeteve të Shkodrës, të Kosovës, të Manastirit dhe të Janinës, dokumentat thonë që çonte po them, element turq të cilit ishin anti-shqiptar, madje të rreshtuar në Janin, është e qartë që ishte ka qenë Janin. Esati ka qenë Janin, mas Esatit ka ai që nuk lejoi të bëjë dhe regjistrimin në bazë të komësisë, ishte në vilajetin e Janinës. Pra e ka luajtur këtë, ashtu si lidhjen e Prizrenit.
e shoqëroi lidhjen e Prizrenit për sa interesonte. Në një moment, pasha po flasim për Esat pas Toptanin, apo se ka qenë dhe ka një qenë dhe një Esat tjetër. që e kanë mbrojtur Janinën gjatë kohë. Jo, Ka qenë dhe Toptani. Po dhe Toptani ka qenë qenë komandanti gjadarmërisë Janinës. Në lidh... Dy personazhe ndryshme. Po, të lutem. Nëse mundem. Po. Në lidhje me këtë, unë mendoj që çështjen e kryengritjeve ne duhet ta kapim çik më përpara. Pse them këtë? Them këtë sepse Komiteti i Bashkimit për Parim i Gjon Turqëve kur erdhi në pushtet në vitin 1908 pati një mbështetje të madhe të masave dhe underground shqiptarët në përgjithësi synonin autonominë, ashtu siç e tham këtu, siç e kishte bërë edhe më përpara Serbia, Malizi. Por me ardhen në pushtet dhe vizioni i saj fillimisht ishte i hapur. Pastaj me çështjen e nacionalizmit, me çështjen e alfabetit që ishte një problem i madh, i mbledhi deputetët shqiptarë në Parlamentin Osman dhe që aty fillun ta quajmë fërkimet e para, sepse në fund të fundit ato ishin të gjithë shqiptarë, edhe pse edhe në deklaratën e Hasan Prishtinës që i thotë unë jam qytetar otoman, sepse otoman kishte lindur, ai i tha që shiko se ju po me këtë 1911 i referohem për të kaluar në referimin e Hasan Prishtinës, i thotë po e rregullisni përëndërin drejt një gërmine. Dhe nga ona tjetër që Komiteti Gjon Turk qeveria i thotë, jo zotëri, i thotë, ju po i veni dinamitat pra përëndërisë. Duhet them që këto ishin shkaqet e para dhe nacionalizmi turk po shfaqe gjithnjë në rritje në përëndërinë osmane. Por shqiptarët me kryengritjet dhe me taksimin që ju ban, mbledhja armëve dhe gjitha këto, pastaj kemi një rrëdhoj kryengritjesh, një rrëdhoj mosbindjes për të arritur tek kryengritja 1910 si ishte shumë e rëndë dhe ekspedita e Turgut Pashës. Shefqet Turgut Pashës ishte goditse për aspiratat të shqiptarëve, le të themi e lodhi fuqinë ushtarake të shqiptarëve. Cilit viti referohesh, sepse ka pas dy, 10-ën edhe 11-ën. 10-11. 10-a, absolutisht që po, 10-ën ishte më ashpër, dhe arriti ta shtyp, ndërsa në 11-ën Turgut Pasha, ai nuk arriti ta shtyp si duhet dhe madje në korrik ai spostohet nga Shkodra, edhe pse do dalim tek memorandumi i Grer që së një ndër pikat ishte që lejimi i armëve shumë pika të tjera, ishte një kërkesë spostimi i tij. Më fal, kjo e lodhi fuqinë ushtarake të shqiptarëve apo jo? Sepse po ka bërë masakra të mëdha. Po flasim për vitin 1911 që besoj që perandoria nuk u kujdes deri minutët e fundit, madje edhe mbrapa, që kombi shqiptar të delte me një, le të themi, me një përkufizim gjeografik dhe etnik të sakt. Po ashtu as edhe me reformat e nevojshme për ta përgatitur situacionin, në mënyrë që në rrethanat e dezintegrimit të fuqisë otomane në Ballkan. Nuk e patën ndriçimin që të lini një fuqi aleate, një shtet aleat. As dëshirën, as ndriçimin, përkundërzi kanë operuar me një formë shumë të egër, duke përjashtuar kohën e revolucionit Gjon Turk. Këtu ka hyrë edhe termi, Gjon Turqizëm. Do të thonë një reformim jo i një mend, i nisur nga e njëjta shtresë, e cila nuk ka fuqi të kalojë përtej etrëve. Ato vetëm patë një moment kur i lanë shqiptarëve disa liri, dhe këtu kemi rastin e alfabetit dhe shoqërime shqiptare, kulturore që lindën këtë kohë, por mrapa në kuadrin e otomanizimit të plot të shoqërisë, le themi brenda perandorisë, përfshi edhe troja shqiptare, ato operuan me forma shumë të ashpra deri në minutën e fundit. Dhe kjo është arsyeja pse në rrethanat e le themi dekadencës së pushtimit otoman në rrjedhën e vitit 1912 në Shqipëri, populli shqiptar u gjend i papregatitur në kuptimin e përgatitjes së strukturave të veçanta administrative dhe të përkufizimit të, le themi, të trojave shqiptare në 4 vilajete në një autonomi të përcaktuar. Sikurse t'ishte fituar autonomia më përpara, domethënë edhe kufizat e kombit shqiptar në 4 vilajete do të ishin të përcaktuara paraprakisht në bisedimet e paqes që u bën në Londër edhe në traktatin përfundim. Ishin pra të pa identifikuar, ato ishin në mendjen e elitës, por edhe vetë elita, sikurse e tha profesori, nuk ka qenë uniforme, as në Kosovë nuk ka qenë uniforme, ka pasur 2 krah. Romeo, më duhet të ndërpres për publicitet. Do shifemi pas publicitetit për diskutuar pse shqiptarët me gjithë ato kryengritje,
shumë të fuqishme, nuk harritën që të përzinin otomanët. Mos harrojmë se ishin kryengritje në zonat caktuara që s'harritën të koordinoheshin asnjëherë bashkë. Ndoshta po të koordinoheshin, fati i Shqipërisë do ishte tjetër, pas pak. Rikthehemi në pjesën e dytë. Paulin, pati një sër kryengritje Shqipëria, sidomos në veri, ka qenë kryengritja e Kosovës, Isa Boletini arriti pushtoi Shkupin, kanë qenë pastaj kryengritjet e Det Gjolulit e tjera që të paktën më shmbajnë mend nga historia. Cila ishte historia e tyre dhe pse nuk arritën të koordinoheshin njëherë shqiptarët? Realisht në vitin 1910 që ju i referoni të Kosovës, dhe jo në gjithë vilajetet shqiptare, do të qartësojmë të ka pas 1910 në Kosovë dhe 11 që ishte në Verilinde, ose më saktë në Malsinë e mbi Shkodrës, pati pjesë që ju bashkuan, nga Mirdita, nga Lezhë, nga Zadrima, por kryesisht ishte në Malsinë e mbi Shkodrës. Flasim për 1910. 1910 shqiptarët kundërshtuan një sër reformash, që i qushin të papërballueshme. Por pas shumë ekspeditave dhe pas shumë, edhe pse pati disa betejë që shqiptarët i fituan kundër ushtrisë osmane, por në fund ato u shtypen dhe kryesisht Turgut Pasha ishte ai që i vuni qelsin dhe e shtypi kryengritjen. E kundërta ndodh në 1911. Në 1911 në mars fillojnë lëvizjet e para në Malsinë e mbi Shkodrës. Çfarë duhet të them me këtë? Në 1911 janë pikrisht krerët e Malsisë mbi Shkodrës që organizuan kryengritjen. U rebeluan pse? Taksat ishin të larta, mbledhja armëve ishte në masë, centralizimi i pushtetit, kërkoshin përfaqësues që të ishin në administratë që flisnin shqip dhe Pati konkretisht. nxitje nga Malizi kjo kryengritje? 11, po, shumë e drejtë, shumë e vend pyetja juaj. Në 1911 në Podgoricë, shqiptarët, dihet se kishim shqiptarë që jetonin aty, krijuan një komitet të brendshëm që mbledhen armë, të holla, ndihma të ndryshme që, por në dieni të qeverisë dhe mbreti Nikolla ishte në dieni të gjithave, por duhet të theksoj këtë, kur u thirr nga Sadedin Beu, ambasadori i Perandorisë Osmane që ishte në Maltezi, ai deklaroi se çdo ndihmë që do bëj, unë do e bëj në mënyrë humanitare, por zyrtarisht nuk deklaroj, por në qoftë se ne do hymë në çështjen e kryengritjes, patjetër që unë nxit, patjetër që unë përkrah nga Malizi dhe bravo, edhe e saktë që thot profesori dhe marrëveshja Augustit, 2 Augustit është pikërisht me ndërmjetësimin e Malizi. Pse nuk arriti Mirdita kur t'i bashkohej, e cila ishte le të themi një fuqi kundërshtare, ishin katolikë, ishin kundra Perandorisë Osmane. Pse s'arriti t'i bashkohej veriu të Shqipërisë? I referosh 1911-s. Po. Pati njerëz që kanë shkuar, kanë shkuar në ndihmë, por ama nuk pati një fuqi mase që të shkohen t'i bashkohen kryengritjes së Malsisë mbi Shkodrës. Ndërkohë Kosova, pse jo? Apo ishte e lodhur nga kryengritjet e mëparshme? Realisht kryengritjet në Shqipëri, po t'i marrim 3 vitet, pra që janë 10, 11, 12, që dalim tek akti i paratharësisë, kemi një sër ngjarjesh që nuk janë të koordinuar, as mes krerëve, por as mes popujve. Unë nuk po them se ato ishin kufi dhe nuk shkonin, patjetër që kanë shkuar, por një organizim të posaçëm që të ngrihen qeta të posaçme që të shkojnë nga Kosova në Malsi të Madhe, nuk ishte. Nuk ishte. Kishte njerëz që ndikuan, por ama nuk duhet të them që kishte organizime që do të përfshiheshin për të ardhur ndihmë në interes të përgjithshëm. Po, profesor. Unë mendoj që kryengritjet ishin shumë të rëndësishme, jam dakord me Paulinin, sepse tronditën Perandorinë Osmane në terren. Dhe treguan Perandorisë Osmane që shqiptarët tani në fillim të shekullit të 19 nuk janë si në fund të shekullit të 18. Shqiptarët po përgatiteshin për të kërkuar shkëputje nga Perandoria Osmane. Fillimisht ishte autonomia, se gjithë projektet ishin për autonomi, por shumë shpejt lëvizi. Si e mendoj unë dhe nga dokumentat që unë kam parë. Me të filluar lufta e parë ballkanike më 3 tetor, i pari që vënë lëvizje ishte Ismail Qemali. Përpara Ismail Qemalit, Austro-Hungaria nuk mendonte se duhet ishte Ismail Qemali personi që duhet bashkonte elitën shqiptare për shpalljen e pavarësisë. Kërkonin me çdo se mendonin që nuk e kishin njeriun e tyre. Biles kur Ismail Qemali shkoi në Stamboll dhe takimin e parë bëri në konsullatën italiane, ata e panë me xhelozi që Ismail Qemali mund të jetë italist dhe s'është i Austro-Hungarisë. Dhe piketuan Syria Bej Vlorën.
Syria Bej Vlora, kushëri i dytë Ismail Qemalit, vllai të cilit kishte qenë kryeministër për 5 vjet i Prandorisë Osmane 1903-1908, shumë të kulturuar, shumë të edukuar, njerëz që e deshin Shqipërinë në mënyrë absolute. Por Austro-Hungaria mendonte që ai do të ishte person i dur të krijonte shtetin shqiptar dhe të ishte më shumë në influencën e Austro-Hungarisë. Dhe filloi të lëvizi në Durrës, në kujtimet e tij thotë se çfarë lëvizje bëri në Shkodër, çfarë lëvizje bëri me ambasadorin italian në Austro-Hungari, me Bertoldin, të cilin takonte kryeministri, ministri i jashtëm të Austro-Hungarisë të kësaj kohe, por nuk arriti dot të mobilizonte elitën politike shqiptare. Atë që arriti ta bëj Ismail Qemali. Dhe Ismail Qemali lëvizi nga Stambolli me vrap ta ndante idenë e shpalljes së pavarësisë me diasporën shqiptare të Bukureshtit. Një nga diasporat shumë të rëndësishme, ku kishte intelektual shumë të rëndësishëm, me cilët e diskutoi gjerësisht. Dhe po të shohësh dokumentat, debati që është bërë me diasporën e Bukureshtit nuk kanë rënë dakord që ata të dalin me një platformë, me një deklaratë, ku të shprehen për shpalljen e pavarësisë. Kishte ndikim krahu vlesë, duhet t'i përmendim të gjitha absolutisht. Ka pasur ndikim edhe më vonë, vlekët e Pindit, biles janë shprehur për të qenë pjesë e shtetit shqiptar. Biles dhe kryeministri rumun i kësaj kohe, biles sipas dokumentave ka dhënë një grant financiar me vete Ismail Qemalit për ta pasur si mbështetje për rrugtimin e tij. Por pastaj, ata që i vënë vullën ishte Prandoria austro-hungareze. Ai arriti në Budapest, nga Budapest i shkoi në Vjenë, nga Vjena u kthye prapë në Budapest dhe pasi mori mbështetjen e Bertoldit, në datën 7 nëntor, në intervistën e parë të dhënë një gazete hungareze, ka thënë që unë po shkoj në Shqipëri për të realizuar një projekt të masë të shqiptarëve, që është pavarësia e Shqipërisë. Për rezervat që pati Austro-Hungaria ndaj Ismail Qemali, dalin qartë nga dokumentat dy çështje kryesore. Për dy çështje kryesore, Ismail Qemali nuk rreshtohej në pozitat austro-hungareze. E para ka qenë çështja e Kurudhës. E Kurudhës, e cila nga Novi Pazari, që një projekt austro-hungarez, do dilte në Mitrovice, do dilte në Durrës. Ismail Qemali u kundërvu këtij projekti, sepse dinte mirë që krahas këtij ishte një projekt tjetër që ishte projekt serb, mbështetej nga Rusia, mbështetej gjithashtu edhe nga Italia, për të lidhur Danubin me Adriatikun. Këtu futej në lojë edhe Rusia. Ismail Qemali qartas ishte kundër kësaj e Kurudhe, sepse ishte fort mirë i ndërgjegjshëm që si njohësi mirë i perandorive, apo e që perandoria austro-hungareze do shpërbëhej, dhe këtë e ka thënë. Dhe mendonte që me çturjen e Austro-Hungarisë, ajo e Kurudh do bëje një barce e ekspansionit serb në territorit shqiptare. Dhe më duket se është një vizion i jashtëzakonisht i hollë. Po pra ky vizion ishte një perandori 1000 vjeçare e Habsburg, si e mendonte që do. Ishte në fund, shikor, shenjat i kishte dhënë perandoria e Habsburg. E që nga përplasja me gjermanët, me një goditje Bismarckun 1860, domethënë. Megjithatë kur e mbështeti Austro-Hungaria, ai erdhi në Shqipëri për të shpallur pavarësinë. Fuqi e madhe. Donte të ishte fuqi e madhe. Por nuk ishte, prandaj i shkuan te Syriai. Dhe po Syriai ishte Gjermani mbrapa, se njifte kush, se nuk do me thënë, ose e njifnin mirë. Ishte shumë i kulturuar. Kushëri e thos dhe një, shumë i kulturuar. Po s'kishte as reputacionin dhe as njohjen, si në perandorinë osmane, sigurisht që vllai i tij ishte... Edhe në zgjedhjet e 1912-s, do me thënë, nuk pati reputacionin që kishte, por ata deri në fund, luajtën me kartën e Syria Bej Vlorës. Kur Syria Bej Vlora në Durrës nuk arriti dot të plotësojë interesat e tyre për të thirrur një kuvend, se ishte planifikuar që kuvendi për shpalljen e pavarësisë të bëhej fillimisht në Durrës, atëherë ata menduan që duhet të punonin me Ismail Qemali. Arsye e dytë ishte pikërisht ato kryengritjet e 1911-s që Ismail Qemali i mbështeti dhe ishte nismëtar bashkë me Luigi Ngurakuqin. Austro-Hungaria kishte pozicion tjetër deri në vitin, deri në kryengritjen e 1911. Po dhe Syria Bej Vlora i mbështeti, në shtëpinë e tij është bërë taksimi, mbledhja e taksimit është bërë në shtëpinë e Syria Bej Vlorës. Po aty është bërë, po Syria Bej Vlora mori detyrë aty. Dhe se nuk e kreu, as me Filip Sigurisht. Nuk i kryen detyrat që morën. Kurse Ismail Qemali, burr plak, shkonte mblidhte armë për Europë për kryengritjen. Pra, është tjetër gjë. Pastaj, siç ndodhi me këto klasa, edhe në lidhjen e Prizrenit.
do që ishin feudale, klasa shqiptare, do më thënë belerve, pashallarve, i shoqëronin këto procese dhe kur vinte interesi i tyre pasaj, thote dervish hima që u varte në i teneqe edhe ju falte në një pronë këtyre dhe këta tërhiqeshin e linin luftën mes. Në vazhdim të kësaj që ta gjuve, po të lezosh kujtimet e Syria Bevlorës, një nga rivalët kryesor të Ismail Qemalit për ditën e shpalljes pavarësisë, se të gjithë e ndëronin që atë ditë, ajo ditë lidhe me emrin e tyre, dhe sidomos Syria Bevlora. Dhe po të lezosh kujtimet e Syria Bevlorës, e përshkruan Ismail Qemalin në mënyrë jashmase objektive, duke treguar se sa i mençur ishte Ismail Qemali. Thoshte nuk kishte pinjoll tjetër të elitës politike shqiptare të kishte kaq njohuri dhe kaq dituri sa kishte Ismail Qemali. Det njohurish. Por, se mos, e kritikonte për çështjet administrative që shpejt duhet të merrte, se sigurisht... Edhe denoncoj ke Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit do ta tregoj për Beqir Grebenen, se ka çështje të rëndësishme. E thot i biri. Do ta trajtojmë sot, por do të them edhe këtë që e shkëpuste vetë rivali politik, e shkëpuste Ismail Qemalin nga të gjithë anëtarët e tjerë të elitës. Dhe ku? Në raport me Kombin, thoshte nuk ka përfaqësues të elitës të kësaj kohë të doj Kombin sa Ismail Qemali, dhe dyta, në raport me parat publike. Është njeri, thot, që asnjë qime nuk ka vënë dorë në parat publike. Ky është Ismail Qemali i pakrahasueshëm, thot Syria Bevlora, në kujtimet e veta, me asnjë nga pinjollët e tjerë të elitës politike shqiptare të kohës. Okej, profesor, si shpjegohet që faktikisht pesha ushtarake, le të themi, e shqiptarëve ishte në veri, por investimi i tyre edhe i fuqive të mëdha ishte në jug, pikërisht e familja Vlora. Ka ndonjë lloj konjeksioni, mund të kishin gjetur figura në veri? Kjo e keni fjalën për dualizmin që u krijua në veri u bën kryengritjet. Po, në veri u bën kryengritje, ndërkohë gjithë fuqitë e mëdha investonin te familja Vlora, po ta shohësh që është lidhur me pozicionin e fuqive ballkanike praktikisht në kohën e luftës, pra shpallja e pavarësisë në Vlorë, është gjetur si qyteti i, domethënë, më i mbrojtur nga avancimet reciproke që Malizi, Serbia edhe Greqia. Po dhe nga infrastrukturën që kishte vetë Ismail Qemali, djali, roli që luajtën për Vlorën. Kishte një vi që shtrihej në qafën e Llogaras, diku në Palas. Pra nuk mund ta kalonin grekët për shkak të italianëve. Domethënë ishte qyteti më i ruajtur në aspektin edhe më në aspektin e përparimit të ushtrisë greke nga jugu, dhe ndërkohë në Durrës po avanconi, ishte ndiku në fan momentin kur ka ardhur Ismail Qemali në Durrës, serbët kanë qenë në fan, edhe kanë qenë shumë afër. Domethënë ka qenë është zgjedhur për shkak të pozicionit geografik. Shumë e drejtë kjo, Romeo, kisha një, nëse më lejon, që Austro-Hungaria me gjithë meritat e jashtëzakonshme që ka për shpalljen e pavarësisë, mbas vitit 1908 mori një pozicion një çik të tërhequr ndaj për sa i përket sidomos kufive të Shqipërisë. Dhe në konferencën e ambasadores, siç e dim, delegacioni austriak u paraqit madje me një hartë që vizatonte kufit minimal të Shqipërisë. Jo në të gjitha, jo në të gjitha minimal. Një minutë. Jo, se themun. Në raport me 4 vilajetet, po. Unë të zjerë një dokument që ka një hartë kret tjetër, që në gushtin e vitit 1911, praktikisht. E kam butuar. Analizë vernike që ka shkruar një monografi për Teodor Ipeni, që ka qenë pjesëtar i delegacionit shqiptar, siç e dini, në konferencën e ambasadorëve, thot këtë, që harta që erdhi nga Ministria e Jashtme e delegacionit ishte kjo që them unë që Kosovën e linte. Jo të gjithë Kosovën. E linte harta e dytë që erdhi, më fal, Vali, harta e dytë protestoi pikërisht delegacionin ndaj Ministrisë së Jashtme, e tha të paktën për kushte negociimi na sillni një hartë më të gjerë që të arrim këtu të pas. Se Shkodra ishte kërkesë sine qua non, të cilën Austro-Hungaria nuk e jepte. Në ko që Mali zi e kishte objektiv... Po në fakt, edhe për Gjakovën... Jo vetëm Kosova. Edhe Gjakova. Harta e dytë si zonë katolike. Përfshinte Pejën, përfshinte Gjakovën dhe Prizrenin. Kaq, harta e dytë. Po dhe kjo u lëshua pa në një dhimbje të madhe nga Austro-Hungaria. Është bërë luftë me orë të tëra... Ne nuk duhet ta lidhim negociatat e zhvilluar në konferencën e ambasadorëve. Tani, mas 1908... projektin që ka pas Austro-Hungaria. Kjo që dua të them unë, që është nuk...
po them unë këtu në raport me ju jam qiksikot, se nuk është periuda ime, por ato që kam lexuar një histori të Austro-Hungarisë të Akademisë Shkencave. Dhe thot, mbas vitet 1908, kur u aneksua Bosnja, kur u pushtua Bosnja, Austro-Hungaria ndaj Serbisë ndonjë një politikë zbutse, duke i lën mundësin që të zgjerohet në jug për ta lënë të qetë në Bosnjë, se në Bosnjë, si ashtu si sot, kishte një komponent. Kjo është, si thuash, është e them nga historianët akademikë austriakë dhe jam i prirur që ta besoj edhe historia këtë tregoj. Rezulton diçka krejt tjetër. Në fakt që në muajin gusht të vitit 1911, rreth 16 oficerë të ushtrisë austro-hungareze janë në terrenin ballkanik për përcaktuar dhe të pikasur kufit e një Shqipërie autonome. Edhe ato kanë bërë një hartë praktikisht që në vitin, Romeo? Në muajin gusht të vitit 1911, mas kryengritjes, mas mbylljes kryengritjes, fazës parë kryengritjes, sepse ka një kryengritje, ato kanë bërë një rikondicion në terren dhe ushtarak. Po, 16 ushtarak. Gjithmonë ushtarakët me politikanët janë kundërshtim. Ato kanë përcaktuar kufizat e një Shqipërie autonome në bashkërendim me shtetin bullgar. E kanë bërë një gjë të tillë në mënyrë që në rrethanat e një dezintegrimit të mundshëm, austro-hungarezët kishin një pikasit qartë të shtetit shqiptar. Po kufirin e veriut, se për kufirin e jugut s'kishte asnjë atë. Në kufirin e jugut ato kanë lënë evaziv praktikisht. Nuk arritën. Duhet themi për hirës vërtetës, ajo është një kufi shumë më i madh se sa kufit kushtrien trojet shqiptare. Në Greqi. Deri në jug të Pargës. Dhe e gjitha kjo ishte për të ndalur avancimin serb dhe Malazias në drejtim të Shqipërisë veriore. Ndërsa në raport me Greqinë ato nuk ishin një përcaktim. Të mbaroj pak Vlorën, apo e mbarove Austro-Hungarinë? Unë e mbarova. Po, të flas pak. E shava sa munda? Jo, po, ne tash jemi këtu për të sharë, po, për Vlorën. Në fakt, pavarësia ishte menduar nga austro-hungarezët dhe nga vetë Smil Qemali ta shpallnin në Durrës. Sapo zbriti në Durrës, me 21 nëntor, projekti ishte që mund ta shpallte me 1 në Durrës, sepse çdo orë që kam në pjesën e tretë. Jo, nuk e shpall. Jo, po çdo orë që kalonte, sepse çdo orë që kalonte përbëhej rrezik për shtetin shqiptar. Dhe e dyta, qëndrimi i Austro-Hungarisë edhe në raport me kufit shqiptar lidhe me një marrëveshje që ajo nënshkroi me fuqitë e mëdha për ruajtjen e stabilitetit të Ballkanit, me njërë pas fitoreve të aladëve ballkanik në teren. Dhe filluan marrëveshjet para se të shkonin në Londër, që mbi ç'bazë bazë do diskutoj krijimi i Shqipërisë politike në Londër. E para njerë, do pranojmë krijimin e një Shqipërie në Ballkan, dhe dyta, si do t'ishin kufit e saj. U vendos që kurse si diskutimi nuk do bëjmë mbi parimin etnik, që konturimi i Shqipërisë të bëjmë mbi bazën... Që e kërkojmë me insistim Austro-Hungaria? E kërkojmë me insistim, po nuk arriti do ta marrë. Nuk arriti do ta marrë. Po, sepse u do vendos që bisedimet në Londër, se u vendos të fillim pushtimin. Më fal, në fillim konferenca ambasadorëve u vendos të bëjë në Paris, duke menduar që të gjithë shtetet e mëdha lëviznin më kollaj në Paris. Por Austro-Hungaria mendonte që po të bëjë në Paris, optimi i Shqipërisë do të ishte më i madh se po të bëjë në Londër, duke menduar se Londra ishte më neutrale ndaj Shqipërisë se Parisi. Dhe i vuri veton për këtë. Por nënshkroi marrëveshjen e tyre paraprake, para se shkonte në Londër, që debatet për kufit e Shqipërisë do të bëheshin mbi bazën e parimit të fituesit. Do thotë që shtetet ballkanike që po fitonin luftën duhet të përfitonin nga territoret shqiptare që konsideroi pjesë e prandorisë osmane dhe shteti mundur. Profesor, një pyetje ndoshta, pse nuk pati kryengritje të mëdha në jug në këtë kohë? Pati për fat keq kështu historia e Shqipërisë kështu ka qenë jo vetëm në këtë periudhë, por edhe shekuj më përpara, dhe reformat e Tanzimatit çoi jugu shluan te veriu. Ktu luajnë edhe problemet të brendshme, ndarjet e fuqishme që ekzistonin të natyrës krahinore, fetare, luanin rolin e tyre padyshim. Struktura sociale. Flasim për kryengritjet e veriut që ishin me Nuk po flasim për një qetë me 12 vete. Po si do qoftë, po pati lëvizje. Jo, ka qefit të themi që ishte zero fare. Pati rëndësinë e saj, veriu kishte me 10 mira. U bën dhe përpjekje, por Greqia ka pas një politikë konsistente në këtë raport. Dhe i ka kapur të gjithë, po themi, krerët e lëvizjes kombëtare shqiptare, duke ju premtuar ndihmë në kryengritje kundër perandorisë osmane, por nga një vit fillonte nga shkumbini e sipër. Nga shkumbini e poshtë donte qetësi. Se sigurisht, një kryengritje në jug
do thonte të vendosje hipotekën nacionalizmi shqiptar në trevat jugore. Dhe kjo ka qenë dhe arsye e prishjes, po themi, të dialogut parë që filloi me Abdyl Frashërin në vitin 1877, u prishën pikërisht për çështjen e Epirit me përfaqësuesit e Ministrisë së Jashtme greke. Dhe në prag të kryengritjeve të mëdha, pala greke ka pas takime me Ismail Kemalin, për shembull. Thuhet që Ismail Kemali ka lënë të kuptohet që mund të merret, që s'është as pak e vërtet, sepse kur u bërë në bisedimet me Theotoqin që ishte kryeministër grek, Ismail Kemali në radh parë ishte një qytetar i thjeshtë, s'kishte asnjë rol. E dyta, gjithë historia e më pastaj me jo vetëm historia Vali, që por një ditë masi ai takoi Theotoqin, ai takoi atë presidentin e shoqatës greko-shqiptare, Kazazi si e kishte ky, dhe botuan një deklaratë të përbashkët. Në deklaratën e përbashkët thuhet për çështjen e kufive që kufit do jenë kufit historik. Kufit historik i ka përcaktuar historia, hartat e të gjitha, kështu që është absolutisht dhe historiani me origjinë nga Korça, ky Vasil Kondi, Vasil Kondi që e ka lëshuar fort këtë tezë që Ismail Kemali ka bërë këtë lloj ujdie me Theotoqin, çuditërisht nuk e boton të dokument. Ka botuar 4 vëllime me dokumenta për këtë periudhë, këtë dokument nuk e boton. Realisht nuk ekziston. E kam kërkuar, vetëm një gjë. Këtë dokument kem punuar për gjatë 100 vjetorit pavarësisë, historianë shqiptar patën fatin të shkojnë jashtë dhe të punojnë për arkiva. Më besoni, unë me bashkëshortin tim, kem punuar një muaj... Ministrisë Jashtme greke? Jo, në Londër. Sepse ata jepnin informacione për çdo gjë. E kemi kërkuar këtë dokument. Gjithandej, ky dokument nuk është. Ose nuk ekziston, ose është në një mëndje e keqe e fqinjve tanë që deshin të luanin me figurën e Ismail Kemali. Të duhet të themi, në një kohë që në gjithë botën janë hapur dhe arkivat, po them Venedikut ku kam shkuar unë, që janë kartat vjetra që shkërmogjen kur i hap, të vjen dhe keq kur i hap, dhe mund t'i fotografosh. Në Greqi nuk hyn dot në arkivin e ministrisë, një herë që kam shkuar unë me profesor Paskalin, nuk na lejuan. Megjithëse shkuan për atë punë, me një marrëveshje 2 palëshe, shkuan për atë punë, nuk na lejuan. Edhe në raport me kryenditit për elitën e jugut, sa ta mbyll me qenë gjufjet e kësaj. Propagandën që bënte Konica, propagandën që bënte edhe vetë Noli në Amerikë. Bajo Topulli shkoi në Amerikë për të kërkuar fonde për çetat e veta. I thoshte, ne duhet të nxjerrim mësime nga grekët. Më shumë të mbledhim para të mos krijojmë disa çeta, mendonin ata, që mund mos na japin shumë fitore të mëdha, por urgjentisht të mbindnin ndërkombëtarët, atë që bën grekët, atë që bën serbët, sepse ata do vendosin për të ardhmen e Shqipërisë. Kështu që të dërgojnë, dhe ata dërguan emisar, diaspora shqiptare Amerikës. Ky ishte mendimi tyre, se mendonin që... E kuptoj Ismaili shumë kuluaj loja, prandaj fliste Ismaili kryengritje e përgjithshme, se me metodat e vjetra kap atë e kap këtë... Ata dhe ato do ta bënin, dhe ato do ta bënin. Ose bërë sherrin brenda vendit, atëre ishte e pamundur, nuk diskutoj. Romeo, cili ishte qëndrimi i Gjermanisë dhe i Francës, i dy fuqive që janë pak të studiuara gjatë kësaj periudhe? Domethënë kanë qenë 2 fuqi të cilat kanë ndikuar negativisht në njohjen e identitetit shtetëror dhe kombëtar të popullit shqiptar. Edhe Gjermania? Jo. Këto janë Franca dhe Rusia. Përndryshe, Gjermania dhe Mbretëria e Bashkuar, ato kanë pasur një qendrim më neutral në të gjithë këtë përplasje që, le themi, Austro-Hungaria e mbështetur jo besnikërisht në fakt për Italisë, pra Austro-Hungaria e mbështetur jo besnikërisht deri në fund për Italisë, ka pasur në raport me mbrojtjen e krijimin e një shteti shqiptar sa më të madh të mundshëm në kufit etnik. Gjermania ka luajtur një rol neutralizimit bashkërisht me Mbretërinë e Bashkuar. Përndryshe, Franca dhe Rusia kanë qenë konsekuente, Rusia konsekuente në qoftë në, le themi, kufizimin e Shqipërisë veriore, ashtu edhe në ngritjen në drejtim të veriut të kufirit të Shqipërisë jugore. Kjo është pak a shumë qëndrimi. Është lidhur me interesat e përgjithshme, domethënë me pozicionin e 2 fuqive adriatikase, domethënë në Ballkan, është lidhur edhe me interesat ne duket sikur jugu na e ka dhënë fati në fakt,
Unë besoj që pozicioni unë e kam botuar edhe hartën hartën maksimale dhe hartën e ndërmjetme që Perandoria Austro-Hungareze ka kërkuar në raport me kufirin e Shqipërisë së Jugut. Këtu ka qenë në fakt në violinë e parë në Shqipërinë e Jugut ka qenë Italia e cila kërkonte në fakt le themi mos me leju Greqinë që me marrë dy anët e kanalit Korfusit. Por Italia nuk arriti do të rezistonte dhe Austro-Hungaria hyri në lojën. Paulin, roli i Italisë në këtë periudhë. Roli i Italisë, Austro-Hungaria pa dyshim që është ajo që e mbështeti nga fillimi deri në fund. Italia u forcu më tepër me Austro-Hungaria, ose Austro-Hungaria mori besimin e Italisë mas marrëveshjes që nënshkroi në dhjetor të aleancës paraprake. Pra ndërshkrojmë aty, por përsëri nuk ja kishte besën. Me konsekuencën e vazhdimit të ngjarjeve, në përgjithësi Italia i mbështeti. Pati dhe momente që u dosht nga njëra anë që të ndërhyjë Gjermania për të mbështetur Austro-Hungarinë. E mbështeti në të gjitha diskutimet. Austro-Hungarinë. Gati të gjitha, sepse, por ama nga ana tjetër, siç bëri Rusia, ose në momentet caktuara Anglia vendosi që, ashtu siç vendosi që ju do të jeni shteti pavarur, autonom, por kishte edhe disa raste që mbështeti qëndrimin Francë-Rusi, ose Rusi-Francë. Nuk e di, në atë kohë në mos gaboj e quanin me vogla e fuqive të mëdha. Kishte pesh Italia të ndikonte në Kishte pesh për vetëm arsye sepse është matana e Adriatikut. Nëse Bosnia në vitin 1908 ishte Austro-Hungaria që vendosi, në Tripoli vendosi Italia. Pra, edhe mi farsoj mënyrë, edhe Italia dhe Austro-Hungaria, po kërkoshin të shtrinin influencën e tyre dhe të fitonin besimin, kryesisht tek katolikët, por edhe tek popullsia marë. Ishte me avantazhuar Austro-Hungaria, sepse kishte hapur shkolla, kishte investuar në kulturë, në botime, në klerin katolik, pra më avancuar, më afër popullit, gjendej kryesisht katolikët Austro-Hungaria. Por edhe Italia nuk ngeli xhamang. Informohi për çdo gjë, dhe kjo është shumë e rëndësishme, madje në disa dokumenta që i dërgon ambasadori Avarna i Italisë në Vjenë dhe jep të gjitha relacionet i cili Pallavicini për të ndërhyrë tek çështja siç tha profesoresha e qëndrimit austro-hungarez ndaj shqiptarëve, që Pallavicini her pas here ndërhynte tek porta lart për t'ju plotësuar kërkesat, sepse si funksiononte krerët e zonave, këtu nuk po merre me elitën politike të parlamentit osman, po merre me krerët e zonave. Ankesat e tyre i paraqitnin para konsullit. Konsullit relatonin tek Pallavicini, Pallavicini koordinonte me ministrin e jashtëm. Dhe kemi disa herë ndërhyrje të ambasadorit Pallavicini tek porta lart për të lëshuar lëshimin ndaj shqiptarëve. Ndihma financiare e Italia me para, me armatim, në kryengritjet e prag pavarësisë, le të themi. Gjenden disa dokumenta që edhe Ismail Qemali vetë takoi labjen në Korfuz, që ishte diplomati italian, i kërkoi ndihmë, kryesisht në armë, nuk jep në të holla, thot i kërkoi ndihma në armë, por zyrtarisht labja refuzoi, tha se do të ketë hapësirë për keq interpretim, përveç shkakun se Italia kishte një luftë të hapur me Perandorinë Osmane, çështjen e Tripolit, dhe nuk donte që të keq interpretojë së pari, dhe së dyti nuk donte që në një farsoj mënyrë të nxiste dhe rivalitetin mes Austro-Hungarisë. Okej. Shkëputemi për publicitet, mos u shkëpusni nga emisioni, sepse do ngrem flamurin në pjesën e tretë. Atëherë, rikthehemi në pjesën e tretë. Profesor Gurakuqi, cili ishte momenti shpalljes së pavarësisë? U tentua të shpallej në Durrës, nuk mundën se ishin afër, u nisën drejt Vlorës. Cili ishte pozicionimi i fuqive, le të themi, rajonale që kishin njerëz edhe në terren, i Greqisë, i Serbisë, i Malitëzisë? Domethënë është lidhur me rrethana të liderit, të prerjes liderit, por mbi gjitha është e lidhur me pozicionin që kishte Vlora në raport me pjesë të tjera të Shqipërisë, të pushtuara, të okupuara nga, le të themi, nga fuqitë ballkanike.
Po, do me thënë, Greqia, Serbia, Malizi, një farë mënyrë e kishin pranuar në heqe që, okej, do shpallet pavarësia, s'kemi që bëjmë. Tash jemi duke ecur, jemi në nëntor. Jemi në nëntor të vitit 1912, kur sapo ka filluar konferenca, ka filluar lufta, ka filluar konferenca, dhe më thonë fuqitë e mëdha ende nuk kanë arritur të ndalin përparimin e babzitur, le ta quajmë këtu, të fuqive ballkanike, karshi Turqisë, por para se gjithar karshi tokave shqiptare. Dhe fuqitë e Turqisë, fuqitë ushtarake e Turqisë në territorin e trevave shqiptare u gjetën të dezintegruara totalisht. Unë kam një përshkrim të një studenti shqiptar i cili është nisur nga Vjena në Selanik dhe nga Selaniku ka ardhur me 26 nëntor në Vjenë. Studenti është nga Kosova, pastaj ka qenë një prej profesorëve të vjetër të Shkodrës edhe të Vlorës, Miqtë Hila, i cili përshkruan situatën që gjen në Vlorë, përshkruan personazhet, përshkruan situatën e trupave osmane, të cilat nuk rezistonin fare karshi kësaj përpjekje të elitës për të shpallur shtetin, përshkruan edhe momentet e ngritjes flamurit, përshkruan edhe mbledhjen e kuvendit të parë. Janë përshkrime shumë interesante të cilat i kemi gjetur së fundit dhe i kemi botur janë edhe tek libri, por do botohen si një le të themi libër me kujtime të veçantë, një dëshmitari të panjohur për opinionin publik për shkak të periudhës së përsekutimit komunist, i cili ka përshkruar, ka qenë një i ri. Ai ka qenë një prej, le themi, dhjetra dhe qindra shqiptarëve të cilët shkuan në Vlorën e pavarësisë e përcaktuar si vendi ku Shqipëria do të mëbetësohej edhe do të shpallte pavarësinë. Do me thënë, pavarësia jonë, le të themi, ishte një akt force, nuk i morëm dorën as Gregut, as Serbit. Është akti i brendshëm i elitës emancipuar, i leadershipit shqiptar, atij albanianist, i cili e gjykonte që ka ardhur momenti që shqiptarët do duhet të shpallin sot pavarësinë, sepse nesër ka për të kënë vonë. Etapat ishin ndjegur praktikisht, pra nuk mund të kalohej përmes autonomisë, një kohë kur perandoria ishte dezintegruar dhe fuqitë ballkanike po bënin kërdin në trojë. Profesor Gurakuqi, një diçka, ky kuvend i Vlorës bëri, le të themi, ishte Shqipëria natyrale? Këta njohën Shqipërinë natyrale? Absolutisht, atë ju e shikonin momentin kur dërgohet memorandumi i qeverisë së përkohshme të Vlorës në Londër me datën 2 janar të vitit 1913. Aty ka një, është aneksi i paraqitur nga Rasih Dino, Filip Noga dhe Mehmet Konica si përfaqësues të përhershëm të qeverisë së përkohshme në Londër. Ai është një memorandum bazë dhe ka një aneks të memorandumit ku detajohen të gjitha trojet shqiptare në veri dhe në jug, edhe me një studim perfekt. Kjo është arsye që edhe profesori me të drejtë tha që as që bëhet fjalë për një kompromis me palën greke për sa i përket qeverisë. Kishte përfaqësues qeveria në Kishte Rasim Dino. Dino. Ka stile u dërguar Rasim Dino nga qeveria e Vlorës. Edhe si përfaqësues i qeverisë. Pastaj kemi edhe kryetarin e delegacionit, i cili pak më vonë shkon, mas shpalljes së memorandumit shkon. Domthon ka dy versione. Shkodra ishte rrethuar apo jo nga Malezia? Shkodra ka qenë rrethuar deri në datën 22-23 prill të vitit 1913. Kishte përfaqësues Shkodrës? E ke fjalën Në kuvend. Po tjetër. Patjetër është Luiz Gurakuqi. Përveç Luiz Gurakuqit është edhe Vasa. Nëse ishte batut. Edhe Mark Vasa. Që ky emër tash i mund del nga kujtimet e Kelviles. Tani, në Durrës Ismail Qemali nuk arrit do ta shpall pavarësinë për shkak të zhurmës që bëri komuniteti bosnjak atje. Ndryu konsulli austro-hungarez dhe italian, sepse duhet ta themi që Ismail Qemali nuk do të kishte mundësi të shpallte pavarësinë pa marrë mbështetjen fillimisht të Vjenës dhe të Italisë. Prandaj shkoi në Vjenë, u mor Vjena vesh me Italinë, nga Trieste u nis me anije italiane për të ardhur në Durrës, biles ato kishin filluar të negocionin edhe me prandorin osmane që ky të mos pengoi në këtë projekt të madh. Por në Durrës u fshëllye
atje ku arriti në mol, nga komuniteti bosnjak që jetonte në Durrës. Dhe u këshillua po nga austro-hungarezët të niset në Vlorë për disa arsye. E para, Vlora vazhdonte të ishte e lirë, e dyta, kishte bërë një punë paraprake djali vet, komandant gjandarmerie në Vlorë, vetë ishin marrë masat e shtëpisë të Vlorajve që të shërbenin, edhe si seli se duhej infrastruktura, edhe si një qytet që ishte në mes të Shqipërisë etnike për të lëvizur kollaj delegacionet që kishin filluar të vinin. Perandoria Osmane kishte shkelur një sy që mund të ngrihet. Po, Perandoria Osmane në fillim kishte një urdhër nga Janina që të pengoj, po pastaj u lejua se nëse do të penguar, u tentua të pengoj në Fier, ku ai qëndroi një natë ke një shtëpi e mikut të tij Omer Pashvroni dhe pastaj shumë rival pasja 3 muaje, pasja një viti atë, sepse Austro-Hungaria e piketoi për t'i zënë vendin Ismail Qemalit, qëndroi një natë ke shtëpia Omer Pashvrionit dhe shkoi në Vlorë dhe vrapuan me njerë parur të gjithë delegatët e kuvendit të Vlorës, sepse çdo orë që kalonte mund të rrezikonte ekzistencën e Shqipërisë. Tani do themi se është një debat i madh. Kuvendi i Vlorës, debati i madh midis Ismail Qemalit sot dhe dje. Atë që bëri Ismail Qemali në Vlorë dhe atë që bëri Esa Toptani pas ca kohësh në Durrës. Ismail Qemali shpalli pavarësinë dhe krijoi qeverinë shqiptare në një kuvend kombëtar. Pavarësisht se në fillim nuk arritën do të shkojnë të gjitha delegacionet, por shkuan 2-3 ditë më vonë. Dhe kuvendi i Vlorës kishte përfaqësues nga të gjithë Shqipëria natyrale, që mund ta quajmë sot. Dhe ai kuvend mori disa vendime shumë të rëndësishme. Para krijoi një qeverinë e Vlorës me kryeministër Ismail Qemalin. Kompozoi urgjentisht delegacionin e qeverisë të Vlorës që do shkonte në Londër, që fillonte punimet ja 10 ditë pas shpalljes, më 17 dhjetor, për të mbrojtur çështjen shqiptare. U debatua nëse duhet të shkonte Ismail Qemali apo jo. Biles është bërë unë kur kam qenë studente kam mësuar që Austro-Hungaria nuk e lejoi Ismail Qemalin të shkojë sepse mendonte që do përfaqësohej Shqipëria nga njëri shumë nga një politikan i mençur që mund t'i prishte punën Austro-Hungarisë. Jo, Austro-Hungaria ka këshilluar Ismail Qemalin, ka dokumenta të qarta, që mos lëviz nga Vlora. Jo se nuk deshte të kishte një njeri, një personalitet shqiptar për të mbrojtur çështjen shqiptare, por kishte frikën e ndonjë grushti të vogël shteti, nga të gjithë ata elita që qëndronte afër Ismail Qemalit, që të gjithë aspironin karrierën e Ismail Qemalit dhe mund të dëmtonte çështjen shqiptare në Londër. Atëherë dhe e dyta, që rrethuar Bregdeti shqiptar nga flota greke, kishte vështirësi për të lëvizur përfaqësues të qeverisë nga Vlora, prandaj caktoi Mehmet Konicën, Rasim Dinon, që përfaqësonte Çamrin, dhe Filip Ndonjën katolik, sepse filloi të bisedoj në Londër që ne të mos kemi një shtet musliman në Ballkan. Shqipëria nuk ishte shtet vetëm musliman. Ismail Isa Boletini në Vlorë? Arriti pak më vonë. 2-3 ditë më radh, 2 ditë apo 3 ditë më radh. Por Isa Boletini ka luajtur një rol të rëndësishëm. Ismail Qemali e mori me vete Isa Boletini ku shkoi ku lëvizi pastaj në Mars. Kishte shumë kosovar me vete Isa Boletini? Nuk e di, një 10-15 veta. Kishte, por ai erdhi 2-3 ditë për shkak të rrugës dhe që pushtuar pjesa veriore nga serbët, malazezët. Po do them pak edhe për projektin që çoi qeveria e Vlorës, edhe këtu ka debate. Projekti që qeveria e Vlorës për kufit e shtetit shqiptar, që i paraqiti konferencës së ambasadorëve, nuk ishte projekt që e kërkoi konferenca ambasadorëve, sepse ne, duke u konsideruar si shtet i mundur në konfliktin ballkanik, nuk kishim të drejtë të çonim as delegacion zyrtar, as të paraqisnim interesat tona në konferencën e ambasadorëve. Por elita menjëherë u angazhua. Dhe këtu një omazh i madh është për Hobri Hebert, i cili ka pritur delegacionin shqiptar dhe të artën, siç e mendonte delegacioni shqiptar, qeveria e Vlorës, ishte arta e të 4 vilajeteve. Biles do të them që kishin përfshirë territorë edhe pak më shumë se 4 vilajetet, kishin përfshirë Mecovën, Kozanin, në mënyrë që të kishin pastaj mundësi të bënin pazare në konferencën, që të linin toka të banuara, jo në mënyrë kompakte nga shqiptarët. Po, dhe popullsia rumune Pindit. Donin të bashkoheshin me shtetin shqiptar. Ishin arumun që donin të bashkoheshin me të pjesës së Pindit. Dhe Hobri Ebert diskutimi në lidhje me kufirin. Ka shtypur artën e Shqipërisë, memorandumin e shqiptarëve, është shtypur në shqip dhe në anglisht, është shpërndar gjithë parlamentit angles dhe gjithë përfaqësuesve të 6 fuqive të mëdha që ndodheshin në Londër. Do të flas edhe 1 minutë për Grejin. Roli Grej ka rol jashtëmase të madh. Sigurisht që ruajti ekuilibrat, ne ndoshta e kemi kritikuar më shumë se sa duhet, aq i njihnim dokumentat, po të shohësh dokumentat që dërgonin konsulët e tij të mëvonshëm Grejt, ai vazhdimisht i thoshte: "Mi dhuroni kur më thoni që ne kemi marrë një vendim për caktuar një kufi që s'ka
asnjë përmbajtje etnike, politike, ekonomike dhe gjeografike. Por, kjo dhimbje madhe u bë vetëm për të ruajtur stabilitetin e Evropës. Në qoftë se më lën për Ismailin, për mendimin tim, Ismaili momentin që iku në Bukaresht, dhe nga Bukureshti ju drejtu Bertoldit, nuk kishte idenë e qartë nëse do të kërkonte një autonomi apo një pavarësi. Unë jam i këtij qëndrimi. Jo, e kanë dokumentat të shumë drejt. Ndërsa, pasi takoj Bertoldin dhe ju dha okeja, Në qarë viti, data me 7 nëntor të 12-ës. Sepse me 21 erdhi në Durrës dhe madje ishte Bertold ai që komunikoi me Italinë dhe i vunin në dispozicionimin në veri, Turqia ishte inekzistente, Osmanët? Por para Ismail Qemalit është memorandumi dhe takimi që ka bërë Abdi Toptani me Dom Nikol Kaçorin, Sali Gjukën, Bedri Pejanin në Ballhaus Plac, dhe letër që i ka dërguar perandorisë austro-hungareze, ku i jep të dy opsionet, edhe opsionin e autonomisë, edhe opsionin e pavarësisë, dhe kjo është para vizitës ti. Ismail Qemalit edhe Luiz Gurakuçit. Mbarove prosa. Edhe momenti që ai erdhi në Durrës, siç tha dhe profesore, për shkaqe të ndryshme, që nuk e donin që to ashtu, dhe gjeti hapësirë dhe terren në Vlorë sepse ishte nga ajo. Ishte një pari, ishte një diplomat dhe ne do ta pranojmë se Ismail Qemali ishte i shkolluar, i mirë arsimuar, një diplomat dhe një politikan që njifte disa gjuhë. Ishte dhe kavua në New York e telegrafës, mos e harrojmë dhe kjo Edhe kjo kishte rëndësinë. Po kishte edhe shtëpi ku të bliste qeverinë, pa infrastrukturë. Edhe të gjitha në skelën e sotme është ai karakolli i Kavos që ka nisur në Itali. Dhe e gjetën. E prenë. Shiko, është një kuriozitet i imi. Serbët kishin ardhur deri afër Durrësit. Në këtë kohë popullsia shqiptare në le të themi në Shkodër, në Lezhë, në Mirdit, nuk i kishte bërë rezistencë këtyre? Po, i referosh 1912, nëntor, dhjetor. Po, pati 1912 në dhjetor, pati rezistencë, të cilët shqiptarët fillimisht... Apo kishin komprometuar krerët e tyre? Të lutem. Shqiptarët fillimisht të Veriut, flas vilajetit Shkodër, si që ishtim në qendrën Shkodër, ishin të pavendosur sepse fillimisht Mali Zi deri në gusht që mbaroi kryengritja dhe memorandumi që u vendos në Shkup i Hasan Prishtinës, që nënkuptonte dhe ai autonominë, shqiptarët kjo pjesa këtena ishin të qetë dhe Mali Zi insistonte që mos kishte lëvizje. Por masi përfundoi atje dhe u miratu memorandumi, këtej fillun trazirat dhe në dhjetor, siç po thua, kishte përplasje, por një moment shqiptarët nuk po dinin kreret se nuk po dinin nga të madh. Pastaj pati lëvizjet, pati përplasje dhe ishte Riza Pasha që u vune që mbronte Shkodrën dhe bëri çmosën Mali Zi, urdhra? Hasan Riza Pasha. Po, Hasan Riza Pasha bëri çmosën që si që Shkodra mos të bindë dorë, sepse këtë Shkodrën ja kishte kërkuar me kohë Mali Zi krerëve shqiptar. Dhe aty kemi Hasan Riza Pashën, kemi dhe forcat e Asad Pash Toptani që erdhën në ndihmë të 10.000 veta në ndihmë të Dhe kjo është pastaj si rrjedhën ngjarjet 1913-ën, kjo është një çështje tjetër. Por fillimisht për çështjen e Shkodrës kjo është shumë e rëndësishme. Profesor Xhufi, për sa i përket qeverisë që të Ismail Qemalit, kur u formua kjo si qeveri dhe sa ndeti në operativitet? Dhe a pati sabotime nga brenda, profesor Duka e përmendi që secili prej tyre kërkonte vetëm se një gjë duhet thënë që qeveria e Ismail Qemalit që një qeveri e re, po themi, që përfaqësonte edhe jo vetëm të gjitha krahinat, por dhe forcat e reja, ato që thashun në fillim, forcat intelektuale, themi, patriotët që s'kishin lidhje dhe s'kishin historira. Më ka bërë përshtypje një gjë, do me thënë, sa mire njihnin shtetin gjithë këta që e themeluan. Në ditët e para, formuan me një herë, do me thënë, policinë, nuk e themeluan dot në Shqipëri, po jashtë ishin shtetar shumë të mirë. Aty u përfshi diçka më vonë edhe Hasan Prishtina, apo jo, dhe ai u bë antari i kabinetit. Iku Mitat Frashëri, në fillim ju afrua qeverisë Esad Pashës, pasaj kur erdhi, Princ Vidi u fut në qeverin e Vidit. Pati edhe, po themi, dezertime të tilla. E gjithë qeveria iku muaj pas muaj. Edhe vetë Kaçori, vetë që ishe zëvendës kryeministër, Dom Nikol Kaçori, personalitet patriot, do të thënë pa njoll, një nga ata priftërin që ti the, klerikët, që
merr edhe me armatosjet që shoqërojnë nga Durrësi në Vlorë, Ismail Po, Qemali. më ka bërë E të përshtypje priti, ditë priti dhe shoqëroi. Edhe shoqëroi. Dërgoj një grup. Ju prinin. Fajkonica nga Shtetet e Bashkuara, apo jo, dhe i erdi dhe i e la Ismail. U bashkua, e mbështeti. E mbështeti e sa të pashëm. Vetëm ka një gjë që shumë nga këta që u larguan, vonë në vitet 20, duke fillu nga Mitat Frashëri, e kanë konsideruar gabim atë lëvizjet të tyre, po, me akulpën dhe kanë përkrahur pikërisht atë politikën e Ismail Qemalit. E sot pasha, e thot ky Herbert që juve përmendët, për cilin edhe të përpiqesh nuk gjen dot një fjalë çlirimi, si thuash, ose lehtësimi. Një nga arsyet që nxirte Esat Pasha, siç thotë Herbert, kur e takoi Esat Pashën, ishte që Ismail Qemali harxhoi parat e qeverisë tij në vitin 1900 për të xhdëmtuar malsorët që ishin gjakosur në kryengritjet e veriut. Domethënë fare troç. Ja ka kërkuar dhe Obri Ebert Ismail Qemalit këtë. Dhe mori çfarë kishte, i dërgoi atje për t'i dënuar. I dërgoi pra, po Esati e nxirte këtë si një nga arsyet. Prandaj po them që ka ndarje në njërë të fuqishme të karakterit kombëtar, pozicionime, ti the dhe atë si erdhën në Serbët që këta krerët e zonës të themi, o të zonës së Dibrës, disa krerë të cilët historikisht edhe ngjarjet e mëvonshme, si thua kanë hapur rrugë invazioneve, prurjeve serbe drejt Durrësit, e kanë bërë një gjë të tillë. Esat Pasha ka qenë një nga këta që pasaj me marrëveshjen që bëri në vitin 1915-16, kur erdhën serbët që vendosën krijoi qeverinë serbe të Durrësit. Ajo quante qeveria ime, pa është qeveria serbe e Durrësit, e deri në fund ka pasur këtë histori. Fati i qeverisë së Vlorës, në fakt, është lidhur me vendimet e marrë në Londër, me datën 29 korrik të vitit 1913 edhe me datën 12 gusht të vitit 1913. Pra, vendimi mi statusin, edhe mënyrën se si do të krijojë Principata e Shqipërisë, ashtu dhe me kufirin e Jugut, pasi kufiri i Veriut kishte rënë dakord. Kufiri i Jugut është saktuar në letër me datën 12 gusht. Domethënë dhe fati i qeverisë Vlorës ishte lidhur me të gjithë negociatën që zhvilloi në Londër, në lidhje me tipin e njohjes që do i bëhej, le të themi, autoriteteve vendore në Shqipëri. A do konsideroj qeveria e Ismail Qemalit një qeverisje qendrore shqiptarëve, apo do konsideroj ashtu sikurse qeverisjet e tjera lokale? Rasti i, le të themi, komisionit të admiralëve në Shkodër, por kjo është lidhur edhe me tipin e ushtrimit të sovranitetit që qeveria e Vlorës pat. Ka qenë një sovranitet i kufizuar, rreth e qark Vlorës deri në Lushnjë, në Fier, kaq ka qenë sovraniteti për shkak të rrethanave ndërkombëtare. Tani, mas ardhjes së Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit në Shqipëri, pra mbledhjes së tyre në Vlorë, afërsisht në tetorin e vitit 1913, gradualisht, pavarësisht këmbguljes austro-hungareze për ta njohur qeverinë e Ismail Qemalit si qeverisje qendrore, fuqitë të tjera të mëdha nuk ranë dakord për ta njohur qeverisjen e Ismail Qemalit si qeverisje qendrore. Jo, që vendosën konferencën e ambasadorëve ata. Ishte vendosur, por insistimi ka qenë deri në fund. Praktikisht në sekondën e fundit. Edhe negociatat e fundit që janë zhvilluar, kështu që u vendos që edhe qeveria e Ismail Qemalit, edhe qeveria e nxitur, ardhur rishtazi për arsye më shumë se sa shqiptare, për arsye të agjenturave të huaja, si mas këndvështrimit tim në Durrës nga Esat Pash Toptani, edhe qeverisja e ndërkombëtarëve në Shkodër, të konsideroshin qeverisje qendrore dhe të instalohej qeverisje lokale dhe të instalohej gradualisht një qeverisje qendrore e njohur de jure nga drejta ndërkombëtare për shkak të aktit të datës 29 korrik të vitit 1913. Ndërkohë Shkodra ishte dhënë Shqipërisë në konferencën ambasadorëve. Ky ishte një rast i vendosur dhe administronin admiralet, komisioni admirale, mbrapa kalon në komisionin e forcave ndërkombëtare dhe komisionin civil. Tani, dorëheqja e Ismail Qemalit është lidhur me këtë negociat që Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit zhvillon paralelisht me qeverisjen e Vlorës dhe qeverisjen e Durrësit. Ismail Qemali, për interesat të Shqipërisë,
për interesat Shqipërisë, për ta njohur Shqipërinë dhe principatin e Shqipërisë, ka vendosur para karrigës së tij interesat e vendit dhe dorëheqja e tij në fillim të janarit është lidhur me këtë gjë. Për ndryshe, pavarësisht të krizave, të cilat kolegët i thanë me shumë vërtetësi. Pjesa më e vështirë ka qenë mbushmendja e sa të pashë të tani, si gjithmonë në këtë hark kohor të llimshëm për shqiptarët, ai është dorëhequr me disa kondita dhe mes konditave ka qenë udhëheqja e delegacionit që të shkonte për t'i dërguar kunorën princit legjitim të shqiptarëve, Wilhelm von Witt, dhe majtja e 2 dikasterëve më të rëndësishme të qeverisë së ardhshme, dikasterit të mbrëmshëm dhe dikasterit të mbrojtjes. Më fatale në fakt, më fatale ka qenë zhvennosja e kryqëzitetit nga Vlora në drejtim të Durrësit, ku Esati pat gjithë influencën. Është kërkuar në fakt që t'jetë edhe Shkodra një opsion, do t'ishte shumë më mirë, sepse forcat ndërkombëtare do t'i kenë aty të prezente dhe ajo çfarë ndodhi në Durrës dhe rreth e qark Durrësit nuk do të ndodhte dot në Shkodër, sikur kjo vendimmarrje, por nuk kuptohet edhe cili ka qenë edhe le themi edhe arsyeja pse Austria insistoi për ta zhvennosur në Durrës dhe kjo ka qenë le themi fati keq i shqiptarëve që qeverisja e instaluar dhe njohur nga ndërkombëtarët. Ishte në presionin e Esat Pashtopanit. U ndodh në një territor të izoluar ku ndjenja kombëtare ka qenë asakoj shumë e dobët dhe nikimi i Esat Pashtopanit ka qenë i jashtëzakonshëm. Koncepti i tij për Shqipërinë ndryshonte nga koncepti për Shqipërinë që kishte gjithë elita e Vlorës. Praktikisht. Profesor. Në vazhdim çfarë u tha, në Kuvendin e Vlorës është bërë një debat i madh për qeverinë. Para se të vinim ke 4 tetori që përmendi zoti Xhufi, debati i parë u bë që kur mblodh Kuvendi i Vlorës, se çfarë qeverie do dhe cili person do të kishte ekskluzivitetin për të paraqitur qeverinë. Kuvendi e la Ismail Qemalit. Në qeverinë e vet Ismail Qemali përfshiu kryesisht belertë e Shqipërisë. Se mendonte se me këta mund të qeveriste më lehtë Shqipërinë. Dhe kjo e dëmtoi Ismail Qemalin. Vali, se belertë e Shqipërisë kishin forca ushtarake të gatshme që në momenti emergjenca për të mbrojtë. Jam shumë dakord. Kishin parat, kishin të gjithë mjeti njerëzore në dispozicion. Por në qeverinë paraqiti i mungonte elementi kristian. Dhe Luigi Gurakuqi dhe mbështetës të tjerë të tij i thanë që në qeverinë që do krijojmë ne patjetër do ta kemi me përqindjen vetare që ka Shqipëria. 70% qeverisë muslimanë dhe Ismail Qemali totalisht e pranoi, bile se quajti një gabim, jo se Ismail Qemali kishte ndonjë mosbesim apo urrente. Përkundrazi, ai kishte miq të ngushtë ke komuniteti kristian, por ashtu e llogariti, sepse mendonte që me këta persona, duke joshur që ti kishte në qeveri, do ta kishte më të lehtë qeveriste Shqipërinë, sepse ai ishte një guvernator shumë i mirë në Tripoli, por një guvernator jo aq i mirë në Shqipëri, sepse të gjithë ata që kishte përreth deshin të kishin karigen e tij. Dhe pastaj më 4 tetor krijoi qeverinë ku futi Luigi Gurakuqin, Petro Pogën, pra Lefnosin dhe krijoi një qeveri të tillë ku të zinin vend edhe elementi musliman dhe elementi kristian. Tani, qeveria bëri ç'është e mundur konferencën e ambasadorëve për të fituar maksimumin, si në raport me kufit, si në raport me statusin. Këtu themi gjë që qeveria jon e Vlorës është qeveria e parë të njohur nga shqiptarët, por jo qeveria e parë e njohur ndërkombëtarisht. Qeveria e parë. Në fakt në një enciklopedi italiane unë kam lexuar 24 në shpallur pambarësia. Jo, kjo është gabim, pavarësia është kur e shpallën shqiptarët, por në bazë të gjithë diskutimeve që bën konferenca ambasadorëve. Gjithsesi Milato kuptonte që ka një lloj errësire midis pambarësisë. Jo, një shtet i vogël, një shtet i vogël. Akti është nxënën korriku, akti ndërkombëtar, drejtë ndërkombëtare. Jo, nisën korriku statusi i Shqipërisë, po qeveria e parë e njohur ndërkombëtarisht është qeveria e vitit dhe me kryeministër Turan Pashpërmetin. E njohur enciklopedia thoshte 12-24 autonome, shtet autonom, pastaj 24 pavarësi. Nuk e di pse e kishin bërë. E njohur pra ndërkombëtarisht është qeveria e vitit, por shqiptarët shpallën pavarësinë dhe krijuan qeverinë e tyre me një kuvend kombëtar. Tani
Këtu filloi problemi midis Ismail Qemali dhe Esat Toptani. Esat Toptani la Shkodrën, se ka debate sot si e la Shkodrën, e la se mbrojti ushtarët. Ai sigurisht që nga pikpamja ushtarake kishte një aftësi në menaxhimin e ushtarëve. Dhe këtu do t'ja themi, por intelektualisht ishte Ditë zezë? do më thënë, nuk mund të krahasohet me asnjë nga shqiptarët e kohës së vet, por kishte një inteligjencë natyrore, që ato të këqija që kishte në kokën e vet, ato të këqija që kishte në kokën e vet, mundohej t'i zbatonte në çdo hap. Dhe dallimi i tij me të gjitha elitën e kësaj kohe është raporti që ai kishte me dheun. Ai nuk njihte dheun, ai nuk njihte çështjen kombëtare, ai nuk njihte familje, ai njihte vetëm pushtetin e vet dhe këtë pushtet ishte gati ta blinte dhe ta shiste me çdo gjë. Ai ktheu interesat e shteteve fqinje, interesat e shteteve të mëdha. Ktheu të ardhurat kombëtare të Shqipërisë, ku pati mundësi në kapital privat. Këtu ndryshon figura e tij nga të gjithë. Një Ismail Qemali që thuhet që nuk profitoi asnjë qindark në një tjetër. Po akuzonte, i dërgonte telegrame KNK-s kur erdhi në Vlorë, i dërgonte telegrame që Ismail Qemali po vjedh. Se çfarë menaxhonte Ismail Qemali? Vetëm kriporët e Vlorës, portin e Vlorës. Të gjitha i vurin në shërbim të qeverisë. Nuk arriti të vjedh vetëm një qime nga parat publike. Kur i bën kontroll KNK-ja, të gjithë arkës së tij, pa që në arkën e Ismail Qemalit nuk kishte lëvizur asnjë cent nga të hyrat, kurse arka që dorëzoi Esat Toptanin duke dorëzuar arkën e qeverisë së Durrësit, ishte bërë badërdia. Ishin dy gjëra që nuk krahasoheshin. Por fuqitë e mëdha për një gabim të madh. Ato vun shenjën e barazimit midis qeverisë së Ismail Qemalit dhe qeverisë që krijoi Esat Toptani në Vlorë, që nuk mund të krahas Esat Toptani në Durrës. Ky e krijoi me një kuvend kombëtar, kurse ky e krijoi me 5 mbështetësit e vet në një territor që kishte pushtet ekonomik, politik dhe ushtarak. Që i vinte nga familja e vet. Faleminderit. Udite. Dëgjoni, pushtetarët e sotëm, çka ka bërë Ismail Qemali 106 vjet përpara, paktën çerekun e saj bën. Shihemi në pjesën e 4 për të parë kush ishin tradhtorët. Rikthehemi në pjesën e 4 dhe pjesën e fundit. Profesoresh Duka, rasti Beqir Grebenes është një emër që na e ka vrarë veshin, po nuk është studiuar shumë. Çfarë është? Unë mendoj që është i studiuar tash i Beqir Grebeneja. Nga në përshkolla po flasim gjithmonë. Po, në përshkolla jo, por me rastin e 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, duke qenë se në përgjithësi edhe në vendet e emancipuara, në raste jubilesh, bën botime më të rëndësishme, të gjithë ne kemi bërë kërkime të hollësishme. Dhe rasti e Beqir Grebenes e japin, e paraqisin dhe ndodhet, unë mendoj si duhet, në dokumentat austro-hungareze, në dokumentat angleze, ndoshta dhe në dokumentat osmane që ne si kemi parë, po unë kam parë dokumentat austro-hungareze, italiane, kam parë edhe çfarë kanë treguar protagonistët e kohës. Tani, Ismail Qemali ishte shumë i mërzitur në nëndor të 13-s se çfarë po ndodhte në Shqipëri. Qeveria e tij nuk poshtronte dot pushtetin në gjithë Shqipërinë politike dhe të njohur nga konferenca ambasadorëve. Izoluar në të këndshim edhe fuqitë e mëdha që po prisnin të vinin 3 komisionet për caktuar kufit në terren. Ndërkohë ushtrit greke dhe serbe ishin tërhequr nga terreni. Jo, nuk ishin larguar akoma nga terreni, nuk u larguan as në kohën e Vidit, jo më në kohën e Ismail Qemalit. Dhe në këtë kohë, konferenca ambasadorëve kishte vendosur 22 mars kufit e Shqipërisë sot me politike, ku la jashtë pothuajse gjysmën e Shqipërisë veriore, që kaloi malit të zi dhe Serbisë, kishte vendosur më 11 gusht kufit jugor, që la gjysmën e Shqipërisë jugore ja la Greqisë, dhe ishte krijuar Shqipëria politike sipas këndvështrimit saj me statusin e 29 korrikut. Dhe rasti Grebenes tani në këto kushte filloi lufta e dytë ballkanike, ku me luftën e dytë ballkanike mbeti pa kënaqur Bullgaria, që ne ishim jashtë, po mbeti dhe e pa kënaqur totalisht e Perandoria Osmane. Dhe fillojnë të lindte një marrëveshje bulgaro, Perandoria Osmane, për të rikrijuar një Ballkan ndryshe nga që krijoi konferenca e ambasadorëve. Dhe për këtë, Perandoria Osmane piketoi sa persona me të cilët duhet të bisedonte. Një prej tyre që e Qeremej Vlora, është thirrur në Stamboll, është biseduar, po si shtot ai në kujtimet, nuk ka pranuar të bashkëpunojë me Perandorinë Osmane dhe me Beqir Grebenen. Beqir Grebeneja vjen në Shqipëri. Kush ishte ky Beqir Grebeneja? Beqir Grebeneja ishte një shqiptar, një njeri që kishte bërë karrierën në ushtrinë osmane.
Vjen Beqir Grebenia me një grup ushtarësh kryesisht me përbërje me background shqiptar dhe mendojnë që fillimisht të bisedojnë njerë me Esat Toptanin, duke menduar që Esat Toptani, një rufjan politik, mund të hynte me njerë në marrëveshje. Dhe Esat Toptani ishte i gatshëm të hynte në marrëveshje me Beqir Grebenia. Po kur arriti Beqir Grebenia në Durrës, u diktua nga Syria Bej Vlora, nga Qeren Bej Vlora, djalive rinte ma afër Esat Toptanit dhe u njoftua KNK-ja. Dhe KNK-ja, Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit, që tashmë do ishte supervizori i shtetit shqiptar me qendër Vlorën, filloi të marrë masa dhe ta ndjek Beqir Grebenena. Dhe i troqi vëmendje Esat Toptanit. Ndërkohë Esat Toptani thot Beqir Grebenes që shkonje në Vlorë, me rovesh me Ismail Qemalin, dhe në qoftë se Ismail Qemali do të mbështes, unë përsëri do të kthehem tek ju. Ndërkohë, Esat Toptani në qytet bënte një propagandë pro-princit perëndimor që kishte vendosur konferenca ambasadorëve të sillte, kurse në zotën naturale i thoshte që për ne është më mirë një princ nga një derë e madhe e prandorisë osmane, nga Orienti, se sa një princ musliman. Kur Beqir Grebenia vjen në Vlorë, takon Ismail Qemalin dhe e bint Ismail Qemalin që në qoftë se fiton koalicioni bulgaro-osman, Shqipëria mund të krijohet si shtet në kufit e veta natyrale. Dhe Ismail Qemali ndërkohë i tha që i thot se Ismail Qemali do të ketë një pozitë të rëndësishme në shtetin e ri që do të krijojë. Dhe filloi ta mbështes. Jo vetëm ta mbështes, po të krijojë dhe një marrëveshje me shkrim me Beqir Grebenen. Beqir Grebeneja, që jetonte në një motel në Durrës, në Vlorë, u largua nga Vlora në Bari ku e priste Izet Pasha. Izet Pasha ishte një nga pinjonët e pranorisë osmane që mendoi ishte kandidati i pranorisë osmane për qenë princi shqiptarëve. Të cilën e deshte dhe Ismail Qemali. Kjo ishte ajo që e mori në qafë Ismail Qemali. Po do të theksojnë që shumë të rëndësishme. Po, pasi u hapën dokumentat e Beqir Grebenes që i kishte lënë në motel, u pa që Ismail Qemali kishte nënshkruar një marrëveshje me Beqir Grebenen pro këtij koalicioni. Tani, pse Ismail Qemali e ka bërë këtë? Dhe unë do t'jap arsyet që i thotë Syria Bej Vlora armiku i vet politik, se ka shumë debate pse e ka bërë. Ai e ka bërë për Shqipërinë, duke menduar që një Shqipëri me këtë koalicion do të ishte më e madhe se sa Shqipëria politike po ndërkohë ishte doli kundër fuqive të mëdha. Tani, po. Tani kur themi fuqitë e mëdha, ishin dy grupime fuqish të mëdha, se nuk ishin një koncert kështu harmonik fuqitë e mëdha. Koncerti ishte Jo, e dyta, do të them, ta mbaroj. Koncerti ishte drejt Të lutem sepse jam në minutat e fundit. Jo, do ta Ismail Qemali. Tani, u tha që edhe u pagua nga këto. Po ju them, absolutisht nuk është paguar, është nisur nga një interes kombëtar. Por nga kujtimet e fundit të Syria Bej Vlorës, i cili kishte kontakte me Austro-Hungarin, thot, e bëri sepse një pjesë e elitës austro-hungareze e shtyu të hynte në këtë marrëveshje se mendonte se një Shqipëri e madhe nesër për Austro-Hungarin mund të ishte më e rëndësishme se sa siç ishte. Kështu që edhe një nuatje jo e vogël, një përshtatje, por që çoi pastaj ky lidhja me Beqir Grebenen në dorëheqjen e një gjë duhet të them që Ismail Qemali në ato dokumentat e tij të botuara është një dokument pikërisht me shpërthimin e luftës së dytë ballkanike e kapi profesoresha shumë drejt. Dhe ai thot ka ndodhur diçka e jashtëzakonshme, thot i çon një telegram. Ka ndodhur diçka e jashtëzakonshme. Cila që gjë e jashtëzakonshme? I ke shpërbër fronti ballkanik apo e kish dall Bullgaria kundër. Dhe me nuhatjen politike që kishte, ai për Turqinë, mbasi ngriti flamurin, tha Turqia nuk është më rreziku jon, madje tentoi që të lidhej, të njihej, s'ka më rrezik. Kështu që problemi i një shteti që ishte quasi shtet ose gjoja shtet, të themi, vetëm me Vlorën e me deri në Berat shtrijej, ishte fitimi territore të cilat ishin pushtuar nga Serbia, nga Mali i Zi dhe dalja e Bullgarisë si antidot i bulgarëve në një krah. Dhe Turqia bashkë me Bullgarinë, gjithashtu si antidot i grekëve, ishte vetmja lëvizje që ai mund të bënte në atë kohë, të futej në një koalicion, në një kohë kur fuqitë e mëdha kishin treguar që ishin të përçara midis tyre. Jemi në prag të luftës parë botërore. Dhe mendonte që t'ja u bënte de facto në terren. Sigurisht. Dhe një gjë, nuk e ka bërë as për para, as për pushtetin e vetëm, e ka bërë vetëm për Shqipërinë. Përndryshe, sipas këndvështrimit tim, komploti i Beqir Grebenes është i lidhur me pyetjen tënde të parë që ke bërë në fillim të emisionit. A hoqi dorë Turqia nga lëshimi i Shqipërisë? Komploti është një
indikatori drejt për drejt, ose një fakti drejt për drejt që Turqia edhe në momentin kur ishte larguar, le themi, juridikisht nga Shqipëria, ajo nuk hoqi dorë nga ndërhyrjet në Shqipëri dhe kjo është e lidhur e gjitha me një komplot për sjelljen një princi me origjinë turke. Faktikisht kishte trupa në terren otomanët në Shqipëri? Jo, ato kanë qenë të dezintegruara që në muajin tetor, nëntor të vitit 1912 tu jemi drejt fundit të vitit 1913, kështu që është diçka një rrethana. Po mund të kishte disa garnizone me njerëz të smurë. Kjo do të thotë që problemi kryesor që ka pasur, domethënë i lidhur me komplotin në Beqir Grebërnes është një komplot i lidhur me agjenturën turke, por jo me dhe raporti që mund të kenë pasur me Ismail Gjemani është dytësor, nuk është themelor. Kjo është një provë e parë, një përpjekje e parë e forcës për të ndërhyrë, për ta dezintegruar, për ta mbajtur Shqipërinë si një shtojcë të Turqisë. Përndryshe, kryengritja e Gjishamilit është prova dytë. Prova dytë e gërshetuar me fuqitë ballkanike të cilat kanë qenë të interesuara gjithmonë për mbajtjen e një Shqipërie sa më të vogël edhe sa më pak identitare në bashkimin me albanianizëm. Okej, profesor Xhufi, le të kalojmë ta përditësojmë disi pak, por jo gjatë. Gjithë kjo klasë politike që formoi Shqipërinë u shpërbë. Në sensin ca u bën pasaj me Princ Vidin, ca u bën me Esa Tash Toptanin. Më vonë pastaj dolën armiqtë të Zogut, ca u bën me Zogun, ca u bën me italianët, ca u bën me serbët. E ban pyetjen gabim, si mos me janë ngatru kontekstet historike. Jo, unë në fakt Romeo doja e para gjë që gabon, si mos me i kërkoj ndjes shumë, domethënë. Nuk mund të jenë kaq. Domethënë Princ Vidin mos e koncepto si një princ tuaj që operoi kundër interesave të Shqipërisë. Më fal, ka qenë lapsus me Ahmet Zogun, do të them me Ahmet Zogun. Do të thonë ca u bën me Ahmet Zogun, ca u Po dhe në vetë qeverinë e Vitit u bën shumë përsheshë. Pra kemi një sa arritëm e bën një mrekulli dhe u përhapën si zogjtë e kormë, pastaj shkuan ca majtas dhe ca djathtas. Këtë nuk harrit ta kuptoj pse ndodhi. Kjo është e lidhur me sfidën, kërkoj ndjes profesor. Do tham vetëm një fjali shkurt. Kjo është lidhur me sfidën e jetës politike shqiptare mas luftës së parë botërore. E gjitha, sfida ka qenë midis konservatorizmit për ta marrë Shqipërinë si pjesë e vjetër e ish-perandorisë osmane dhe forcave të cilat kanë dashur një Shqipëri më moderne, më të europianizuar, demokratike, liberale. E ky është i gjithë problemi. Pastaj pjesa tjetër lidhet me vetë qëndrimin e Ahmet Zogut. Mos e konsideroni statik gjithë qëndrimin e Ahmet Zogut në vitet 20, ka variacion të vetën. Ai ka një variacion të vetin në lidhje me këtë. Ai shkon në fund fare shkon drejt këtyre forcave. Kështu që kjo është e lidhur me pozitën e një vendi të paformësuar praktikisht edhe me vështirësinë që ka dhe sot e kësaj dite për bashkimin në disa shtylla themelore të ecjes përpara drejt progresit evropian edhe drejt një shteti serioz. Kur sot ka probleme me seriozitetin e shtetit, imagjinoni se si ka qenë situatë. Ata më duken më të mençur se këta të sot. Absolutisht po. Jam krejt dakord. Atëre, dakord jam me trasen që shtroi Romeo. Duat vetëm të artikulojnë qik më në detaj. Unë thash, në fillim, apo që ekzistonin dy grupime të mëdha në prag të pavarësisë. Grupimi i klasës beleve, pashallarve, bajraktarve tjerë, dhe grupimi i këtyre, po themi intelektualet, borgjezisë së re. Shtrese mes me i quhen ky austriaku Bilinski. Problemi është që të dyja kishin defektet e tyre. E para kish defektin e madh sepse përfaqësonte Shqipëri të vjetër, të ndarë pas krahinës të fesë, e kupton, dhe të cilët e shifnin në çdo lidhje të jashtme në funksion të forcimit pozitave në raport personale të gardit të Çiflikut. Gardi Çiflikut. Marrëveshjet që ka bërë thash Esat Pasha, por dhe Zogu që në vitin 1915, që përsëritin 1900, këtë sens kishin. Më bëni mua president të përhershëm, thoshte Zogu në marrëveshjen e 15-s, apo jo, dhe unë jam gati që ne të krijojmë një bashkim. Zogu ishte firmtari i pavarësisë? I aktit pavarësisë? Jo, ai nuk ishte, erdhi me vonesë. Erdhi me vonesë, po ishte në dhe spikati erdhën goxha me vonesë. Ai sa filloi ta xhelozonte Esa Toptanin.
Pra, kjo ishte përsa i përket këtyre klasave të vjetra, të cilat, si thash, edhe në momentin e fundit të shpalljes pavarësisë, ju bashkuan për të ruajtur, thot Austriaku, për të ruajtur privilegjet Shqipërinë e re që do vinte. Dhe ky që një si thuash, një drejtim kryesor i historisë tonë deri vonë. Të gjithë kanë është hetuar edhe revolucioni i qershorit, fanolit, cilin kishte qëllim kryesor të lirohej pikërisht nga mbeturinat e feudalizmit për të krijuar një Shqipëri demokratike liberale që nuk u arrit. Kjo pjesa tjetër e intelektualëve, pasaj, edhe kjo ka problemet e veta, sepse e kishte parë, po them që nga koha e Abdyl Frashërit, shpëtimin e Shqipërisë si një proces ose si një rezultante e bisedimeve, negociatave me të huajt, duke nënvlerësuar faktorin shqiptar. Këtë solli pikërisht 911-912 që valorizoi faktorin shqiptar, ato kryengritjet e bën Shqipërinë një problem të madh kancelerive botërore që e futën konkretisht u njohen me çështjen e problematikën. U njohen me problematikën e brendshme që kishte. Ja ta mbyll, më fal. Problemi i këtyre intelektual ishte që njëri financoi ose kishte studiuar, po themi, në Athinë ose në Janin. Tjetri kishte studiuar në Vjenë apo në Graz. Tjetri kishte studiuar në Paris apo në Rom dhe ndërhyrja intensive fuqive të mëdha pasaj realizojnë Shqipëri shpesh herë edhe me aktivizimin, nuk po them që ishin agent, po gjithsesi secili kishte vizionin e tij për krijimin e shtetit shqiptar dhe të aleancave të shtetit shqiptar. Këtu i shohim këto inkonsekuenca dhe mos përputhje. Të dy ishin, po themi, lidhur me sundimin Gjon Turk mas 1908-s, edhe Fajkonica, edhe Mitat Frashëri ishin në të njëjtin pozicion që Shqipëria duhet kohë që të shkëputet, po ta ruajmë. Por me njëri tjetrin zbëheshin, sepse Fajkonica ishte i lidhur me Ballplacin, me Ministrinë e Jashtme austriake, e cila dhe financonte për revistën e saj. Ky tjetri financoi, nga kush financoi për gazetën Liria, financoi nga Gjon Turqi. E çuditshme është që këta njerëz, se e tha dhe profesor Duka, avash ikën dhe nga Ismail Qemali, po nuk arritën të pranonin asë zogun. Jo, po shkuan ke viti, se erdhën gradualisht, pjesë e këtyre dhe zogun, ja, të teksoj pak, po. E para njerë, unë mendoj, bashkëmtalisht me Xhufin, po mendoj që vitet 1912, vitet 1920 janë vitet të arta për mënyrën se si elita politike shqiptare luftoj për Shqipërinë. Ata u zunë me njëri tjetrin, sepse secili prej tyre desh pushtet, por të gjithë bashkoheshin për Shqipërinë me përjashtim të Sa Toptanit. Biles dhe vrasja e Sa Toptanit, që qetësoj Shqipërinë e mesme, pavarësisht që për mendimin tim krijoi precedentin, një precedent shumë të rrezikshëm për vitet që pasuan, precedentin e likuidimit fizik të rivalit politik, se ndodhi pastaj Gurakuqi e tjerë u vranë pas Izetës, por vrasja e tij vendosi qetësi në Shqipërinë, vrasjen e tij u luriti gjithë Shqipëria, ju bën mirë. Në Shqipërinë e mesme, sepse për ndryshe edhe Qerem Bejvlora bile justifikon që ishte çunteze i tij, apo jo? Jesatit, po, domethënë Esati, Syria Bejvlora kishte Esati që marr motrën e Syria Bejvlorës. E dyta, të gjithë elita vuri gjithë nepotizëm. Po ata nuk merrnin para publike. Në pjesën më të madhe, përjashto kokra, ata vunë në dispozicion të Shqipërisë paratë e familjeve të tyre. Dhe, po të shqipësh mbledhjet e qeverisë, se ne kujtojmë tani qeverisë me Qemali dhe qeveri e Vidit. Mbledhjet e qeverisë ishin ca takime që në përgjithësi antarët e qeverisë më shumë vraponin të takonin ambasadorët, të takonin antarët e KNK-s për të fituar mbështetjen e tyre, se sa të ishin audiencë me Ismail Qemalin apo me Vidin. Dhe kaq shumë e shifnin njëri tjetrin, sa në qoftë se X ministër i drejtohet Ypsilonit, jo si pas asaj që kishin vendosur në madhënia juaj, por ministri madh filan mund të mos flisnin dhe 2-3 muaj. Sheri bëj me çfarë gjuhë do të bëjmë mbledhje qeverisë? Mbledhja qeverisë së vitit ja bërë të gjitha në turqisht, sepse pjesa më e madhe e antarëve të qeverisë nuk dinin sa duhet shqip, duke përfshirë dhe Turan pash përmetin. Mirë po të gjitha këto krijonin problematika, por vetëm pastaj gjatë luftës parë botërore, elita shqiptare bëri një lëvizje shumë të mençur, edhe me ndërhyrjen e miqve tyre. Deri në
në fund të 17-s ka pasur qëndrim pro bloku qendror, sepse kishin marrëdhënie shumë mirë me Austro-Hungarin, mendonin se Austro-Hungaria po të fitonte dhe mund të ishte ndryshe konferenca e paqes po të kishte fituar Austro-Hungaria në raport me Shqipërinë, por filluan të lëvizin Mehmet Konica dhe pinjoll të tjerë të mençur të elitës politike të shkojnë të bëjnë takime në Itali me ambasadën amerikane në Rom, për të thënë që elita politike shqiptare nuk është pro bllokut qendror, po është pro Antantë, se përndryshe do të kishin një alibi tjetër të madhe shtetet fqinje dhe fuqitë e mëdha për ta ricoptuar Shqipërinë në konferencën e paqes. Romeo, juve si e gjykoni instalimin e pushtetit të Zogut në raport me periudhën, le të themi 18-20, ishte një lloj regresi për sa i përket jetës politike dhe demokratike, apo ishte një domosdoshmëri? Dhe më thonë, gjithë harku kohor nga viti 1920-24 është periudhë e pluralizmit faktikisht edhe parlamentarizmit, por njëkohësisht është një periudhë kur këto dy qasje që unë i përmenda pak më sipër janë përplasur. Është problem mentaliteti, është problem i perspektives politike dhe konceptit të Shqipërisë, edhe kështu që e gjithë kjo periudhë është përplasje midis forcave progresiste dhe një klike që zotronte, le themi paketen ekonomike dhe politike të vendit. Ndodhi një thyrje me, le themi, në qershorin e vitit 1924 përmes, le themi, kryengritjes armatosur, e cila solli një qeveri, le themi, progresiste, por që nuk ishte një bazament të mjaftueshëm dhe të qëndrueshëm në një popull i cili ende nuk e përjetonte dot jetën politike në asaj kohe. Ardhja e Zogut ka qenë një ardhje, le të themi, mendimin e faktorit të huaj, rikthim i legalitetit, por njëkohësisht edhe një lloj paqësimit në raportet me fqinjet verior, kryesisht për shkak të një lloj llogarimbajtje pararëndëse. Është një periudhë për stabilitetin në qasjen e klasës, le të themi, konservatore. Zogu ndjek një përpjekje për ta qetësuar dhe për ta stabilizuar Shqipërinë mbi bazën e qasjes së tij dhe gradualisht ai ka ardhur duke le të themi një farë mënyrë duke e reformuar pozicionin e tij fidestar shumë konservator në periudhën pararëndëse dhe që nuk përputhej me elitën. Duhet kemi parasysh këtu që ajo elitë e cila ndërtoi shtetin dhe le themi ndërtoi institucionet kryesore të administrimit të Shqipërisë në periudhën e perandorisë austro-hungareze në 1916-18, gradualisht nën peshën e diktaturës Ahmet Zogut, fillimisht republikane dhe mrapa mbretërore, ajo nuk ka një vjetën rehat për një periudhë të gjatë. Pjesa e cila mori pjesë në lëvizjen demokratike u detyrua të emigronte për një periudhë shumë të gjatë. Në fakt, kjo është problemi i madh. Edhe ky ka qenë problemi ndarjes midis opozitës demokratike dhe monarkisë që u reflektuar në fakt mrapa në qëndrimet e mas 7 prillit 1939. Okej, unë po lë këtu, po lë një debat misor, nuk po e vazhdoj më tutje. Edhe koha nuk në lejon. Ju falenderoj që ishi sot me mua, profesor Gurakuqin, profesor Zhdukën, profesor Gjufin dhe Paulin Markun. Ju jeni vetëm doktor, ju uroj të bëni sa më shpejt profesor. Jemi në fazat e para. Atë bashkë ndahemi këtu, shifemi të mërkurën e ardhshme, ju uroj gëzuar festat e nëntorit.